Albert Camus, и Хуай. Sot më vdiq mamaja. Apo ndoshta dje, nuk e di. Mora një telegram nga Azili. Nëna vdiq. Varrimi nesër. Ngushëllime të sinqerta. Kjo s'do të thot asgjë. Ndoshta ka ndodhur dje. Azili Pleqve ndodhet në Marengo, 80 km larg Algjirit. Do të marr autobusin në orës 2 dhe do të jem aty pas dite. Kështu do të mund ta përgjoj gjatë natës e do të kthehem nesër mbrëmë. I kërkova 2 ditë leje pronarit dhe ai nuk mund të mos më jepte për një arsye të tillë. Por mu duk se nuk i pëlqeu. Madje edhe i thash, "S'është për fajin tim." Nuk u përgjigj. Atëherë mendova se nuk duhet t'ia kisha thënë ato fjalë. Sidoqoftë, nuk kisha pse të kërkoja ndjesë. Ai madje duhet të më shprehte ngushëllime. Do ta bëj pas nesër kur të më shoh në zi. Tani për tani duket sikur mamaja nuk ka vdekur. Ndërsa pas varrimit do të jetë çështje e mbyllur dhe çdo gjë do të ketë marrë formë më zyrtare. Në orën 2 mora autobusin. Bënte shumë nxehtë. Hëngra në restorant tek Celesta, si zakonisht. Të gjithë vë vinte shumë keq për mua, dhe Celesta më tha: "Vetëm një nën kemi." Kur u largova, më shoqëruan deri tek dera. Isha disi i hutuar nga që mudesh të ngjitesha tek Emanueli për t'i marrë hua një kravatë të zezë dhe një shirit të zi. Ai ka humbur xhaxhan para disa muajsh. Vrapova të kap autobusin. Gjitha i nxitim dhe i vrap, me siguri për shkak të tyre. Le pastaj dhe troshitjet, era e benzinës, ndriçimi verbues që vinte nga rruga e nga qielli, më topitën. Fjeta thuajse gjatë gjithë rrugës. Kur u zgjova, pash se isha ngjeshur pas një ushtaraku që më buzqeshi dhe më pyeti nëse vija nga larg. I thash po, për të mos e zgjatur muhabetin. Azili ishte 2 kilometra larg fshatit. E bëra rrugën në këmbë. Desha ta shihja maman sa më parë. Por portieri më tha se duhet të takoja drejtorin. Prita ca me qenë se ishte i zënë. Portieri fliste pa pushim. Më pas takova drejtorin. Më priti në zyrën e vet. Ishte një burr i vjetër, trup shkurtër. Mbante varur dekoratën legjioni i nderit. Më vështroi me sytë e tij të çelët. Pastaj më shtrëngoi dorën e më mbajti kaq gjatë sa nuk dija si ta tërhiqja. Shfletoi një dosje dhe më tha: "Zonja Merso ka ardhur këtu para 3 vjetësh. Ju ishit mbështetja e saj e vetme." Mu duk sikur po më qortonte për diçka dhe fillova t'i shpjegova. Por ai më ndërpreu. "S'keni pse të shfaqsoheni, biri im. Lexova dosjen e nënës suaj. Ju nuk kishit mundësi ta mbanit. Kishte nevojë për njëri. Të ardhurat tuaja janë të pakta. Tek e fundit, ajo ishte më e lumtur këtu." I thash, "Po, zoti drejtor." A i shtoj, "E dini që ajo kishte miq, të moshës së saj. E lidhnin me ta interesa që i përkisnin një kohë tjetër. Ju jeni ri dhe ajo duhet të mërzitej me ju." Ishte e vërtet. Kur ishte në shtëpi, mamaja i kalon të kohën duke më ndjekur heshtazi me sy. Gjatë ditëve të para në azil ajo qante shpesh, sepse nuk ishte mësuar. Në kryet të disa muajve, po ta kishin larguar nga azili, ajo do të qante përsëri, sepse s'ishte mësuar. Është edhe kjo një nga arsyet për të cilat unë nuk shkova më atje vitin e fundit, por edhe sepse më digjej e djela, pa llogaritur mundin për të shkuar tek autobusi, të blija biletat, të bëja 2 orë rrugë. Drejtori vazhdoi të flasë, por unë thuaj se nuk e dëgjoja më. Pastaj më tha: "Ma merr mendja se doni të shihni nënën." Unë ngrita pa thënë asnjë fjalë dhe ai kaloi përpara meje për nga dera. Në përshkallë më shpjegoi: "E kemi çuar në morgun ton të vogël, për të mos tronditur të tjerët. Sa herë vdes njëri nga pleqt, këta bëhen nervoz nga 2-3 ditë. Dhe kjo e vështirëson shërbimin." Kaluam përmes një obori ku ndodheshin shumë pleqt që bisedonin grupe-grupe. Kur u afroheshim ne, ata heshtnin. Me t'u larguar ne, bisedat rifillonin. Duke si një dërdëllisi e shurë dhe të papagajsh. Drejtori më la tek dera e një godinë të vogël. "Po ju lë, zoti Merso. Jam në dispozicionin tuaj në zyrën time. Paraprakisht varrimi është lënë për në orën 10 të mëngjesit. Menduam se në këtë mënyrë do të mund të përgjoni të ndjerën." A, edhe një fjalë të fundit. Thonë se nëna juaj u ka shprehur shpesh miqve të vetë,
se do të dëshironte t'i bëheshin nderimet fetare. Mora përsipër të bëj çka nevojitet, por deshat ju vënë në dieni. E falenderova. Mamaja, edhe pse jo e pa fe, nuk e kishte vrarë kur mendjen për fen sa ishte gjallë. Hyra. Ishte një sallë ndriçuar mirë, e lyer me gëlqere të bardhë dhe sipër me xhamllë. Ishte e pajisur me karrike dhe këmbalec në formë X. Dy të tillë të vendosur në qendër mbanin një arkivol me kapak. Dukeshin vetëm vidat e ndriçme, fare pak të ngulura, që kërcenin sipër dërasës prej lëvozhgë are. Pranë arkivolit rrinte një infermiere arabe me bluzë të bardhë dhe një shall me ngjyrë të ndezur në kokë. Në atë çast portieri hyri prapa meje. Duhet të kishte ardhur me vrap. Ati ju mor pa goja. E kanë mbyllur, por do ta zhvidhos arkivolin që të mund ta shihni. Teksa po i afroi arkivolit, unë ndala. Ai më tha, nuk doni? U përgjigja, jo. Ai u shtang dhe unë mbeta keq, sepse e ndjeja që nuk duhet ja kisha thënë ato fjalë. Pas pak, ai më vështroi dhe më pyeti. Po përse? Jo si qërtim, por thjesht për ta ditur. I thash, nuk e di. Atëherë duke spërdredhur mustaqet e thinjura, ai pohoi pa mi hedhur sytë. E kuptoj. Ai kishte sy të bukur, të kaltër dhe një çehre pak të kuqe. Më dha një karike dhe vet ul pak më prapa. Infermierja u ngrit në këmbë dhe u drejtua nga dalja. Në atë çast, portieri më tha, është me kancer. Nga që nuk po kuptoja, vështrova infermierën dhe parë se poshtë syve kishte një fasho që i mbështilli rreth e qark kokës. Tek hunda, fashoja qëndron të rafsh. Në fytyrën e saj, dalohi vetëm bardhësia e fashos. Kur iku ajo, portieri foli, po ju lë vetëm. Nuk e di që lëvizje bëra, por ai qëndroj në këmë prapa meje. Prania e ti, prapa kurizit ti më bezdiste. Dhoma përshkoj te për te nga drita e bukur e mbas ditës që pëmbaronte. Dy grerëza zukisnin një bijam blëk. E ndjeja që po më merë të gjumë, i thash portierit ndërsa vazhdoja të qëndroja me kuriz nga i. Ka kohë që jeni këtu? A ju përgjigj me njëherë, 5 vjetë, si kur të kishte qënë gjithmonë në pritit të pyetjesime. Pas kësaj, a i lomotiti pa pushim. Do të ishte befasuar, jo pak, si kur dikushti kishte thënë se do të angryste jetën si portier në azilin e Marengos. Ishte 64 vjeç, e kishte lindur në Paris. Në atë çast ndërpreva. Si? Nuk jeni prej këtej? Pastaj u kujtova se para se të më shoqëronte për tek drejtori, më kishte folur për maman. Më kishte thënë se duhej varosur shumë shpejt, sepse në fush bënte shumë vap, sidomos në ato anë. Pikërisht në atë çast, më kishte treguar se kishte jetuar në Paris, të cilin nuk mund të harronte. Në Paris të vdekurin e përgjojnë 3 dhe nga njëherë edhe 4 ditë. Këtu s'kan kohë, nuk arrin të mësojnë me idenë se tashmë duhet rendur pas makinës së varrimit. E shoqja i pati thënë atë çast. Pusho, nuk janë gjëra këto që i thuan një zotrie. Plaku u bë prush në fytyrë dhe kërkoi ndjes. Unë ndërhyre duke thënë, s'ka gjë, s'ka gjë. Fjalët e tij më dukeshin me vend dhe interesante. Kur ishim në morgë, më tregoi se kishte hyrë në azil nga nevoja. Me që ndiej mirë me shëndet, kishte kërkuar të punonte si portier. Unë i thash se tek e fundit, ai ishte pjesa azilit. Më tha se jo. Më kishte bërë përshtypje mënyra se si thoshte, ata, të tjerët, dhe më rrallë pleqt, kur fliste për pleqt të azilit, disa prej të cilve nuk ishin më të moshuar se ai. Por sigurisht nuk ishte e njëjta gjë. Ai ishte portier dhe në një farmase kishte drejtë mbi ta. Në atë çast hyri infermierja, sa kaq ishte ngrysur. Shumë shpejt, nata ishte dendësuar mbi xhamllok. Portieri rrotulloi çelësin dhe shkreptima e llampave më verboi. Më ftoi të shkoja në mens për të ngrënë darkë, por s'kisha uri. Ai u treguai gatshëm të më sillte një fixhan kafe me qumësh. Pranova sepse kafeja me qumësh më pëlqen shumë dhe pas pak ai erdhi me një tabaka në duar. Piva. Pastaj pata dëshirë të pije një cigare.
por ngurova sepse nuk e dija a mund ta bëja një gjë të tillë në praninë të mamas. U mendova, s'kishte as pak rëndësi. I zgjata paketën portierit dhe të dy pim nga një cigare. Në një moment më tha, e dini, edhe miqtë e zonjës nënës suaj do të vinë për ta përgjuar. Është zakon. Duhet të gjej karike dhe kafe të fortë. E pyeta nëse mund të fiknim njërën nga lampat. Shkëlqimi i dritës mbi muret e bardha më lofte. Më tha se nuk që e mundur, i tillë që e instalimi, ose të gjitha ose asnjë. Nuk ja vura veshin. Ai doli, u kthye, vendosi karriket. Mbi njërën prej tyre, grumbulloi filxhanët rreth një briku kafeje. Pastaj ul përballë meje, nga ana tjetër e mamas. Infermierja gjithashtu qëndronte në fund, me kurriz. Nuk e shija se ç'po bënte. Por sipas lëvizjeve të krahëve, mund të mendoja se po bënte triko. Koha ishte e butë. Kafeja më ishte ngrohur. Dhe nga dera e hapur, hynte akoma aroma e natës dhe e luleve. Më duket se dremita pak. Një fëshfëritje më nxori gjumin. Me të hapur sytë, më duk se bardhësia e bën të dhomën edhe më verbuese. Për para meje s'kishte as edhe një hije, dhe çdo send, çdo qoshe, të gjitha format e rëmbullakuara, vizatoheshin me një qartësi që të thertë sytë. Pikërisht në atë çast hynë miqtë e mamas. Ata ishin një 10 gjithsej dhe rëshqisnin heshturezi në këtë dritë verbuese. U ulën pas një kërciti karikesh. I shija siç nuk kam parë kur njëri dhe nuk më shpëtonte asnjë detaj i fytyrave apo i veshjeve të tyre. Megjithatë, asgjë s'piptinte e nuk arrija ta besoja se ata ndodheshin aty. Po thuaj të gjitha gratë ishin me përparse, dhe ripi lidhur shtrënguar në mes, nxirrte më në pa barkun e tyre të fryrë. Megjithatë, asgjë s'piptinte, e nuk arrija ta besoja se ata ndodheshin aty. Po thuaj se të gjitha gratë ishin me përparse, dhe ripi lidhur shtrënguar në mes, nxirrte më në pa barkun e tyre të fryrë. Kur më pars më kishë rënë ndonjëherë në sy, sa shumë bark mund të vëm plaka. Burat ishin pothuaj të gjithë shumë të dobët dhe me bastun. Ajo që më bënd të përshtypje në fytyrat e tyre, që se nuk u daloja sytë, por vetëm një dritës pa shkëlqim, në mes një foleje rrugash. Kur ullën shumë për tyre, më pan dhe tundën kokën si me zorë, me buzët e futura brenda si të ngrëna nga goja pa dhëmbë. E unë s'mund ta kuptoja nëse më përshëndesnin apo që thjesht një tik. Më duket se më përshëndesnin. Pikërisht në atë çast, vura re se ishin ulur të gjithë përballë meje, rreth e rrotull portierit dhe tundnin kokën. Për një çast pata përshtypjen absurde se ndodheshin aty për të më gjykuar. Pas pak njëra nga gratë filloi të qaj. Ishte në radhën e dytë, e futur pas kurrizit të njërës prej shoqeve të saj, dhe unë nuk e shquaja mirë. Vajtonte me zë të ulët e të shtruar, më dukej sikur nuk do të pushonte kur. Të tjerët dukeshin sikur nuk e dëgjonin. Ata rinin kruspull, të zymët e të heshtur. I hidhnin sytë mbi arkivol ose mbi bastun, ose mbi çfarë do sendi dhe nuk i shqisnin prej andej. Gruaja vazhdonte të qante. Isha shumë i çuditur sepse nuk e njihja. Do të doja të mos e dëgjoja më, por s'kisha guxim t'ia thoja. Portieri u përkul drejt saj. I foli por ajo tundi kokën. Belbëzoi diçka dhe vazhdoi të qaj me të njëjtin ritëm. Atëherë portieri erdhi nga ana ime, më ul pranë. Pas disa çastësh, më tha pa më vështruar. Ajo ishte shumë e lidhur me zonjën nënën tuaj. Ajo thotë se ishte e vetmja mikeshe saj këtu, dhe se tani nuk i ka mbetur më asnjëri. Ne qëndruam kështu për një farë kohe. Psherotimet dhe ngashërimet e gruas bëheshin më të ralla. Ajo rufiste vazhdimisht hundët. Më në fund pushoi. S'kisha më gjumë, por isha i lodhur dhe më dhimnin kryqet. Tani mu bëhe padurueshme heshtja gjithatyre njerëzve. Vetëm se her pas here, dëgjoja një zhurmë të çuditshme,
dhe nuk arrija të kuptoja se çfarë ishte. Pak nga pak arrita të zbuloj se disa pleqë thithnin faqet brenda gojës dhe lëshonin ca kërcitje të çuditshme me gjuhë. Ata nuk e vinin re, kaq shumë kishin humbur në mendimet e tyre. Madje kisha përshtypjen se kjo e vdekur e shtrirë në mes tyre, nuk kishte as pak rëndësi për ta. Por tani mendoj se përshtypje ime që e gabua. Që të gjithë e pim kafen që na serviri portieri. Më pas nuk di. Kaloi nata. Më kujtohet që për një çast hapa sytë dhe pash pleqë që flinin të rasur pas njëri tjetrit, me përjashtim të njërit që më vështron të ngultas, me mjekrën bështetur mbi kurizin e duarve të lidur mbi bastun, si kur më priste të zgjohesha. Pas kësaj fjeta për sëri. Më doli gjumi nga dhembja në ije, që sa vinte e shtoj. Dita rëshqiste mbi xhamllok. Pas pak, njëri nga pleqët u zgjua dhe filloi të kollitej fort. Ai përshtynte në një shami të madhe, me katrore, dhe çdo gëlbaz duke si kur i shkulte diçka nga brenda. U anëzori gjumin edhe të tjerëve, dhe portieri tha se duhet të niseshin. U ngritën. Fytyra u ishte bërë dhe nga nata e parahatshme që kishin kaluar. Për çudin time, kur dolën të gjithë më shtrënguan dorën, a thua se gjatë kësaj nate, që ne nuk kishim këmbyrë as edhe një fjalë, ishim afruar më shumë me njëri tjetrit. Isha i lodhur, portieri më çoi në shtëpinë e vet dhe unë u lava pak. Piva përsëri kafe me qumësht, ishte shumë e mirë. Kur dola, dita kishte zbardhur plotësisht. Qielli kuqelonte për te kodrave që ndajnë marengon nga deti, dhe era që vinte sandemi, sjellte me vete një aromë të kripur. Dukej se dita do të ishte e bukur. Kishte kohë që nuk kisha qenë në fshat, dhe me sa kënaqësi do të shëtisja po të mos qe puna e mamas. Por qëndrova në obor, në një rap. Thitha aromën e tokës së freskët dhe s'kisha gjumë. Mendja më shkoi tek shokët e zyrës. Në këtë orë ata qoheshin për të shkuar në punë. Për mua kjo ishte gjithmonë ora më e vështirë. Po mendoja ende për këto gjëra kur u përmenda nga një këmban që vinte nga brenda ndërtesave. Se që bë një rëmuj prapa dritarëve, pastaj çdo gjë u qetësua. Dielli ishte ngritur edhe më lart në qiell. Ai filloi të më ngroh këmbët. Portieri kaloi përmes oborrit dhe më tha se më kërkonte drejtori. Shkova në zyrën e tij. Më dha të firmosja disa dokumenta. Pash se ishte veshur me të zeza dhe kishte një pal pantallona me vija. Mori telefonin në dorë dhe më kthye mua. U bë një copë herë që presin në mpunësit e ceremonive mortore, po shkoj të them të vinë të mbyllin arkivolin. Mos doni ta shihni më parë nënën tuaj për herë të fundit? I thash jo. A i dha urdhër në telefon duke ulur zërin. Fizhak, u thoni njerëzve se mund të nisen. Pastaj më tha se do të ishte i pranishëm në varrim dhe unë e falenderova. Ul prapa tavolinës së punës dhe kryqëzoi këmbët e tij të shkurtra. Më para lajmëroi se do të ishim vetëm unë, ai dhe infermierja e shërbimit. Si rregull, pleqtë të azilit nuk duhet të merrnin pjesë në varrime. Ai lejonte vetëm të përgjonin të vdekurin. Është njerëzore, theksoi ai. Në këtë rast të veçantë, ai kishte dhënë leje të shoqëronte procesionin një miku të vjetër të mamas, Thomas Perez. Këtu drejtori vuri buzën në gaz. Ai më tha: "Ju e kuptoni, është një ndjenjë paksa foshnjërake." Por ai dhe nëna juaj nuk ndaheshin kurrë nga njëri tjetri. Në azili ngacmonin dhe Perezit i thoshin: "E fejuara jote." Ai qeshte. Kjo gjë u pëlqen. Dhe e vërteta është se vdekja e zonjës Merso e ka hidhëruar shumë. Mu duk se nuk duhet ja refuzoja lejen. Por si pas këshillës së mjeku të azilit, unë nuk e lejova mbrëm të gdhihej pran të vdekurës. Qëndruam të heshtur për një kohë të gjatë. Drejtori u ngrit në këmbë dhe i hodhi syt nga dritarja e zyrës së tij. Në një çast tha: "Ja dhe familitari i Marengos, është para kohë." A i më bëri të ditur se duheshin të paktën 3 çerek ore në këmbë për të shkuar në kishë që ndodhej brenda në fshat. Zbritëm poshtë. Për para godinës gjetëm familitarin me dy ndimësa. Njëri prej tyre mbante një temjanicë,
dhe famulitari përkulej drejt tij për të ndrequr zinxhirin e argjënt. Kur mbërritëm ne, prifti drejtoi trupin. Më quajti biri im dhe më tha ca fjalë. Hyri brenda, unë ndoqa pas. Me një shikim vurare se vidhat e arkivolit ishin ngulur dhe në dhomë ndodheshin katër burra veshur me të zeza. Dëgjova drejtorin të më thoshte se karroca priste në rrugë dhe në atë kohë prifti filloi të lutej. Që nga i qast, çdo gjë kaloi shumë shpejt. Burrat ju afruan arkivolit me një çarçaf në duar. Prifti, ndihmësat, drejtori dhe unë dolëm jashtë. Për para derës ndodhe një zonjë që nuk e njihja. Zoti Merso, tha drejtori, nuk e dëgjova emrin asaj zonje, por kapa vetëm se ajo ishte infermierja e shërbimit. Ajo përkuli fytyrën e saj e shtake të gjatë pa më të voglën buzëqeshje. Pastaj ne u vumë në radhë që të linim të kalonte trupi. Ndoqëm nga pas grupin që mbante të vdekurun dhe dolëm nga azili. Për para derës ndodhe karroca. E lustruar, gjatoshe dhe e shëndritshme, ajo ngjante me një kuti lapsash. Në krah të saj ndodhej organizatori i ceremonisë, një burr i shkurtër me veshje qesharake dhe një burr plak me pamje të lëshuar. E kuptova se ky që zoti Perez. Ai mbante një kapele prej cohe të butë me kalotë rrumbullakët e strehtë të gjerë. E hoqi nga koka kur arkivoli doli nga dera. Një kostum, pantallonat e të cilit shpërdridheshin në fund si për këpucëve, dhe një nye kravate prej stofit të zi. Tepër të vogël për këmishën e tij me jakë të madhe të bardhë. Buzët i dridheshin nën hundën plot pika të zeza. Nga flokët e bardha e të imta, dalloheshin dy veshë të çuditshëm, të varur me llapa të shumtuara, dhe më ra në sy, ngjyra e tyre në të kuqe gjaku mbi këtë fytyrë të zbetë. Organizatori i ceremonisë na caktoi vendet. Famullitari ecte në krye. Pas vinte karroca. Për qark kësaj, të katër burrat. Prapa drejtori, unë dhe parakalimi mbyllej me infermierën e shërbimit dhe zotin Perez. Qielli ishte gjithë diell. Ai kishte filluar të rëndonte mbi tokë dhe vapa sa vinte e shtohej. Kisha vapë në rrobat e errta. Plakushi e hoqi përsëri kapelen që kishte vënë në kokë pak më parë. Isha kthyer pakës në drejtim të tij, e po e vështroja kur drejtori më foli për të. Ai më tha se shpesh herë nëna ime dhe zoti Perez bënin shëtitje mbrëmjeve deri në fshat, të shoqëruar nga një infermiere. Vështroja fushën rreth e qark. Duke par radhët me qiparisa në drejtim të kodrave deri në kufi me qiellin, tokën e kuqërremte të gjelbër, shtëpitë ralla e mjaft të dallueshme, e kuptoja maman. Në mbrëmje ky vend duhet të qenë një prehje e trishtuar. Sot, peizazhi që vërgëllonte në ndjellin e papërmbajtur, dukej pa jetë kapitës. Filluam përsëri të ecnim. Pikërisht në atë çast, vurare se Perez i çalonte pak. Ca nga ca, karroca po e shtonte shpejtësinë dhe plakushi po mbeti prapa. Njëri nga burrat në krah të karrocës e kishte lënë ato ta parakalonte, dhe tani ecte për krah meje. U çudita se me çfarë shpejtësie dielli ngjitej lart në qiell. Vurare se kishte kohë që fusha gumëzhinte nga kënga e insekteve dhe kërcitjet e barit. Djersa më rrithte në përfaqe, me që s'kisha kapele, bëja fresk me shami. Nënpunësi i ceremonisë së varrimit më tha të herë diçka që nuk e mora vesh. Ndërkaq, ai fshinte ballin me shamin që mbante në dorën e majt, pasi me të djathtën ngrinte cepin e kasketës. I thash, si the? Ai përsëri duke treguar qiellin. Ta jep në çaçkë të kokës. I thash, po. Pak më vonë më pyeti, nëna juaj është aty? I thash përsëri, po. Ai ishte e moshuar? U përgjigja, ishte ca, sepse nuk e dija moshën me saktësi. Pastaj ai heshti, ktheva kokën prapa dhe pash plakun Perez, një 50 metra larg nesh. Ai shpejtonte duke tundur kapelën në dorë. Vështrova drejtorin.
ecte me mjaft dinjitet, pa bërë asnjë lëvizje të kotë. Disa pika djerë se ndriçonin mbi ballë, por ai nuk i fshinte. Më dukej se procesioni po ecte më shpejt. Rreth e rrotull e njëjta fush plot dritë dhe diell. Shkëlqimi i qiellit që i padurueshëm. Paprit më skaluam në një pjesë rrugë që sapo ishte shtruar për së dyti. Dielli e kishte shkrir ziftin. Këmbët fundoseshin dhe krijonin gropza në masën e saj të ndritshme. Mbi karroc, kapela e karrocierit, prej lëkureviçit duke sikur ishte gatuar në balë të zezë. Ndjehesha disi i përhumbur mes qiellit të kaltër e të bardhë dhe monotonisë së ngjyrave, të zezës ngjitse të ziftit të zbutur, të zezës së shpëlar të rrobave, të zezës së lustruar të karrocës. Të gjitha këto, dielli, era e lëkurës dhe e bajgave të karrocës, ajo e lustrës dhe e temjanit, lodhja një nate pa gjumë më turbullonin shikimin dhe mendimet. Peresi mu duk mjaft larg, i humbur në një re vapullime, më pas nuk e dallova më. E kërkova me sy dhe pash se ishte larguar nga rruga dhe ecte mes për mes fushave. Vura re se për para meje, rruga merrte të kthes. E kuptova se Peresi që e njihte vendin, i dilte sa më shkurt për të na arritur. Në kthes ai na kapi. Pastaj e humbëm. Mori përsëri për mes fushave dhe këtë e bëri shumë herë. Ndërsa unë ndjeja gjakun që më rrihte në tëmfa. Më pas, çdo gjë rodhi me të tillë shpejtësi, siguri e natyrshmëri, sa nuk kujtoj më asgjë. Vetëm diçka. Në hyrje të fshatit, infermiera e shërbimit më foli. Kishte një zë të veçantë që nuk shkonte me fytyrën e saj, një zë melodios dhe të dridhur. Ajo më tha, po të ecim nga dalë, ka rrezik të na bjerë dielli në kokë. Por po ecëm te për shpejt, jemi të djersitur, dhe në kish do të marim do një të ftohur. E po kishte dhe drejtë, s'kishte rrug dalje. Ende ruaj disa përfytyrimet asaj dite. Për shembull fytyrën e Peresit, kur në arriti herën e fundit në afërsi të fshatit. Pika të mëdha loti nga nervozizmi dhe dhembje i rrjedhnin mbi faqe. Por për shkak të rrudhave nuk binin. Ato përhapeshin, grumbulloheshin dhe krijonin një lustër uji mbi atë fytyrë të mbaruar. Pastaj kisha dhe fshatarët nëpër trotuare. Barbarozat e kuqe mbi vare. Vilania e Peresit, sikur të qenë një kukull e zhvidhosur. Dheu ngjyrgjaku që rrokullisi mbi arkivolin e mamas. Tuli i bardhë i rënjëve të shkartisura. Pastaj njerëz, zëra, fshati. Pritja për para një kafeje, gërgërime e pareshtur e motorit dhe gëzimi im, kur autobuzi hyri në folen e dritave të Algjerit, dhe kur mendova se do të shtrihesha e do të flija një 12 orë rresht. Sa po u zgjova e kuptova përse pronari mu duki pa kënaqur, kur i kërkova dy ditë leje. Sot është e shtunë. Më kish dal nga mendja si të thuash, por me të zgjuar i rash në të. Pronari ka menduar, krejt natyrshëm, se bashkë me të dielën më bëheshin 4 ditë pushim dhe kjo gjë s'kish si t'i pëlqente. Por pikë së pari nuk është fajim që mama jo varos dje e jo sot. Dhe së dyti, unë do ta bëja pushim të shtunën dhe të dielën sido që të ishte. Gjithsesi me këtë nuk dua të them se nuk e kuptoj pronarin. Me zor u ngrita se isha i lodhur nga dita e djeshme. Teksa poruesha pyesja veten se çfarë do të bëja dhe vendosa të shkoj të lahem. Mora tramvajin për të shkuar në limanin e portit. Atje u zhyta në kanal. Kishte shumë të rinjë. Në ujë ndesha edhe Mari Cardonën, një ish daktilografiste të zyresime që e kisha dëshiruar dikur. Edhe ajo mua më duket. Por nuk qëndroj shumë, kështu që spatëm kohë. E ndimova të ngjitej në një bov e në lëvizje si për çika gjoksin e saj. Isha ende në ujë, kur ajo rinte tashmë shtrir barkazi në bov. U kthye nga unë. Flokët i kishin rënë mbi sy dhe qeshte. Hipa mbi bov dhe qëndrova pranë saj. Koha ishte e mirë, dhe si për shaka, lëshova kokën prapa dhe mbështeta mbi barkun e saj. Ajo nuk u ndje, dhe unë s'lëviza. Gjithë qiellin e kisha mbi sy, ishte i kaltër i prerur. Në zverk ndjeja barkun e Marijes që rrihte nga dalë. Qëndruam gjatë mbi bov, si të përgjumur. Kur dielli u bë tepër i fortë, ajo u zhyt dhe unë ndoqja pas. E arrita.
e kapa për Bejli dhe notuam bashkë. Ajo vazhdon të qeshte. Kur po thaheshim, Biskel më tha, unë jam më e zmerë se ju. E pyeta nëse donte të vinte në kinema në mbrëmje. Ajo qeshi sërisht dhe më tha se kishte dëshirë të shihte një film me Fernandelin. Kur u veshëm, ajo huabit tek më pa me kravat të zezë dhe më pyeti nëse isha në zi. I thash se më kishte vdekur mamaja. Me që donte të dinte për i kur isha në zi, ju përgjigja, qysh dje. Ajo u zhyt pak, por nuk bëri asnjë vërejtje. Patë dëshirë t'i thosha se nuk ishte fajim, por hoqa dorë pasi mendova se ja kisha thënë më parë pronarit një gjë të tillë. S'kishte as pak rëndësi. Gjithsesi ndihemi gjithmonë pakës në faj. Në mbrëmje Maria kishte harruar këtë gjë. Filmi që herë për të qeshur, e herë vërtet i rëndonte. Kofsha e saj që puthitur pas simës, unë i përkëdhelja gjoksin. Nga fundi i shfaqjes e putha, por jo siç duhet. Kur dolëm, ajo erdhi në shtëpinë time. Kur u zgjova, Maria kishte ikur, më kishte thënë që më parë se duhet të shkonte tek Tezia. U kujtova që ishte e diel dhe kjo më mërziti. E diela nuk më pëlqen. Atëherë u ktheva në shtrat në anën tjetër. Kërkova në përjashtëk aromën e kripur që kishin lënë flokët e Marijes dhe fjeta deri në orën 10. Pastaj piva cigare, po i shtrirë, deri në drek. Nuk doja ta haja drekën tek Celeste si zakonisht, sepse me siguri do të më bënin pyetje e kjo gjë nuk më pëlqente. Skuqja vezë dhe i hëngra në tigan, pa bukë, se s'kisha dhe s'doja të zbrisja për të blerë. Pas drekës, s'kisha çfarë të bëja dhe shëtita në për shtëpi. Ajo ishte e rehatshme kur ishte mamaja. Tani është tepër e madhe për mua dhe mu desh të çoja tavolinën e bukës në dhomën time të gjumit. Tani po përdor vetëm këtë dhomë, mes karikeve të kashtës që kanë vënë pak bark, dollapit me pasqyrë të zverdhur, komos dhe shtratit prej bakri. Të tjerat i kam lënë pak pas dore. Pak më vonë, si për të bërë diçka, morë një gazetë të vjetër dhe e lexova. Preva një reklam të kriprave Krushen dhe e ngjita në një fletore të vjetër ku vendos gjërat që më zbavitin nëpër gazeta. Pastaj lava duar dhe për t'i vënë kapak, dola në balkon. Dhoma ime bie nga rruga kryesore e lagjes. Pas ditje që e bukur. Me gjitha të kaldrëmi ishte i lërosur, tek tuk njerës që e ndë nëzitojnë. Së pari që në familje që dilin shëtitje. Dy djem të vegjel me kostum marinari, pantalonat poshtë gjurit, duke shenë si të mbërthyër në robat e tyre të ngrira. Dhe një vajzë vogël me një fjongë të madhe rozë dhe këpuc të zeza të lustruara. Prapa tyre, një nën trup madhe, me fustan mëndafshi kafe, dhe jati, një buri shkurtër mjaftim cak që e njihja si fytyr. A i mbante kapele kashte, kolare flutur, dhe një bastun në dorë. Kur e pash me të shoqen, e kuptova përse thuaj në lagje, sa i bije në sy. Pak më vonë kaluan djem të lagjes me flok të lëpira dhe kolare të kuqe. Gjaketa pas trupit me xhep të vogël të qëndisur dhe këpucë me maj katrore. Më duket se po shkonin në kinema të qendrës. Për këtë arsye niseshin herët dhe nxitonin drejt tramvajit duke qeshur me të madhe. Pas tyre, rruga dal nga dal mbeti shkret. Me sa duket shfaqjet kishin filluar. Në rrugë kishin mbetur vetëm dyqanxhin dhe maçokët. Qielli ishte i pastër, por pa shkëlqim, si për drurve të fikur të radhitur buzë rrugës. Në trotuarin përball, cigareshit si nxorri një karike. E vendosi për para derës dhe ullë mbrapsh duke mbështetur të dy krahët në shpinën e karikës. Tramvajet plot e për plot pak më parë kishin mbetur thuajse bosh. Në kafenen e Pieros, pranë cigareshitësit, qiraku pastronte tallashin në sallën bosh. Ishte vërtet e diel. Beva karikën dhe vendosa njësoj si cigareshitësi, sepse mu duk më e rehatshme. Piva dy cigare. Yra mora një copë çokoladë dhe shkova e hëngra pranë dritares. Pas pak qielli u nxi dhe mendova se do të fillonte ndonjë shtrëngat vere, por pak nga pak ai u hap sërish. Largimi i reve mbi rrugë sikur kishte premtuar shi dhe e bëri ato të zymt. Qëndrova gjatë duke vështruar qiellin. Në orën 5 tramvajet mbërritën plot zhurmë. Turma spektatorësh të ulur mbi shkallare e Parmak vinin nga stadiumi i periferisë së qytetit. Tramvajet e tjerë më pas solën lojtarët që dalloheshin nga valixhet e tyre të vogla.
Ata këndonin dhe ulërinin me sa fuqi kishin se klubi i tyre s'kish për të humbur kur. Shpesh herë më bënin shenja. Njëri bile sklithi, "I mundëm!" dhe unë ja bëra po me kokë. Nga këtë qast, makinat filluan të vërshonin. Dita zgjati edhe ca. Për mbi qatit, dielli kuqëlonte dhe me afrimin e mbrëmjes rrugët u gjallëruan. Shëtitësit po ktheheshin ca nga ca. Njoha zotrin që bie në sy midis të tjerëve. Fëmijët qanin ose hiqeshin zvarr. Thuaj se me njëherë, kinemat e qytetit zbrazën në rrugë një val spektatorësh. Midis tyre djemt bënin gjeste më të vendosura se zakonisht dhe mendova se kishin parë ndonjë film aventuresk. Ata që ktheheshin nga kinemat e qytetit arritën pak më vonë. Dukeshin më hirën. Ata vazhdonin të qeshnin për kohë pas kohë, dukeshin të lodhur e ëndërrues. Qëndruan në rrugë duke bërë ecëjake në trotuarin përballë. Vajzat e lagjes, kokë zbuluar, ishin kapur për krahu. Djemt lëviznin në mënyrë që të kryqëzoheshin me to. I ngacmonin e ato qeshnin duke kthyer kokën prapa. Shumë prej tyre që i njihja, ma bën me shenjë. Dritat e rrugës u ndezën për një herësh dhe zbehen ndriçimin e yjeve të para të natës që ngjiteshin lart. Ndjeva se syt me ishin lodhur duke vështruar trotuaret e ngarkuara me njerëz e drita. Kaldrëmi i lagur shkëlqente në dritën e llampave dhe tramvajet lëshonin me rregullsi reflekse mbi flokë të ndritshëm, mbi një buzëqeshje apo një byzylyk argjendi. Pak më vonë tramvajet u ralluan më shumë. Nata u bë më errët, si për pemve dhe llampave. Lagjo u zbraz pa u ndier, derisa maçoku i parë ka përceu lehtë rrugën, rishtazi të shkret. Atëherë mendova se duhet të haja darë. Më dhimbte pak qafa, pasi kisha qëndruar gjatë mbështetur në shpinën e karrikës. Zbrita të blej bukë dhe makarona, gatova dhe hënga në këmbë. Desha të pi një cigare pra dritares, por ajri ishte freskuar dhe pata pak ftohtë. Mbylla dritaret dhe, kur po kaloja para pasqyrës, vura re në një cep të tavolinës, lampën me alkol pranë copave të bukës. Po mendoja, kaloi dhe kjo e diel. Mamaja ishte varosur. Unë do të rifilloja punën dhe tek e fundit, asgjë nuk ishte ndryshuar. Sot kam punuar shumë në zyrë. Pronari u tregoi dashur. Më pyeti nëse ndjehesha shumë i lodhur dhe desh të dinte moshën e mamas. I thash një 60 vjeç, për të qenë brenda dhe nuk e di pse mu duk si më i lehtësuar, dhe sikur po mendonte se që një çështje e mbyllur. Ishin grumbulluar një tufë faturash mbi tavolinën time dhe mu desh t'i shqyrtoja një për një. Para se të largohesha nga zyra për të ngrënë drek, lava duart. Në drek i laj me qef. Në dark jo dhe aq, sepse peshqiri i palosur në formë ruli është i tëri i lagur nga të përdorurit gjatë gjithë ditës. Ja thash edhe pronarit një ditë. Ai mu përgjigj se ishte për të ardhur keq, por sidoqoftë, që një detaj i parëndësishëm. Dola pak me vonesë nga zyra. Më 12 e gjysëm, bashkë me Emanuelin, që merret me dërgesat. Zyra shikon nga deti dhe ne u vonuam një copë herë, duke parë nga arkesat në portin që përvëllonte nga dielli. Në atë qast në bëriti një kamion, në mes një zhurme të madhe zinxhirësh e shpërthimesh. Emanueli më pyeti, sikur të shkonim atje, dhe unë ja nisa vrapit. Kamionin na parakaloi dhe ne u lëshuam të arrinim. Humba në mes të zhurmës e të pluhurit. Nuk shihja më asgjë, dhe ndjeja vetëm se vrapoja sa ndej këndej, në përçikrike makina, direk që vallëzoni në horizont dhe skeleta anijesh busportit. Unë u kapa i pari dhe ka përceva sipër, pastaj ndihmova Emanuelin të zinte vend. Me zi mbusheshim me frym, kamioni hidhej mbi kaldrëmet e çrregullta të skelës, në mes të pluhurit e të diellit. Emanueli qeshte sa i zihej fryma. Arritëm tek çeleste qullë në djersë, e gjetëm aty, me barkun e tij të madh, përparsen e mustaqet e bardha. Më pyeti nëse po e shtyja në një farë mënyrë. I thash se po, dhe se kisha uri. Hëngra shumë shpejt dhe piva kafe. Pastaj u ktheva në shtëpi, fjeta pak, pasi kisha pirë shumë verë, dhe kur u zgjova, kisha dëshirë të pija cigare. Ishte vonë dhe vrapova të kap tramvaj, punova gjithë pas ditën.
Në zyrë bënte shumë nxehtë dhe në mbrëmje kur po dilja isha i lumtur që po kthehesha në këmbë dal nga dal bus skelës. Qielli ishte jeshil, ndjehesha i kënaqur. Sidoqoftë shkova drejt në shtëpi, sepse doja të gatuaja patatet të zira. Duke u ngjitur në shkallën e errët, u përplasa me plakun Salamano, këmshiun tim të katit. Ishte bashkë me qenin. U bën 8 vjet që i shohim bashkë. Spanjeli, langua Spanje, ka një sëmundje lëkure, zgjebën më duket, që ja ka rëzuar për thuajse të gjitha qimet dhe ka mbushur me plaka e kore të zeza. Duke jetuar me të, vetëm ata të dy në një dhomë të vogël, plaku Salamano ka filluar të ngjajë. Janë bërë ca kore të kuqëremta në fytyrë dhe qimja i është zverdhur dhe rralluar. Kurse qeni ka marrë nga i Zoti një lloj ecje të korrosur, turirin përpara dhe qafën të zgjatur. Duket sikur janë të së njëjtës racë, e megjithatë e përbuzin njëri tjetrin. Dy herë në ditë, në orën 11 dhe 6, plaku e nxjerr shëtitje qenin. Qysh prej 8 vitesh, itinerari është po ai. Ishe gjatë rrugës së Lionit, qeni duke tërhequr të zonë derisa plaku Salamano pengohet. Atëherë ai e godet qenin dhe e shan. Qeni ndalon nga frika dhe hiqet rrëshqanë. Në atë moment i bie plaku ta tërheq. Kur qeni haron atë që ndodhi, ai e tërheq përsëri të zonë dhe përsëri ai rrihet dhe shahet. Atëherë ata qëndrojnë që të dy në trotuar dhe vështrojnë njëri tjetrin. Qeni me lemeri, i Zoti me urrejtje. E njëjta gjë çdo ditë. Kur qeni do që të urinoj, plaku nuk i lë kohë dhe e tërheq. Spanjeli lë pas një curil piklash. Nëse rastësisht qeni e bën në dhomë, ai përsëri rrihet. Kjo histori vazhdon prej 8 vitesh. Çeleste thot vazhdimisht, është për të ardhur keq, por në thelb askush nuk mund ta di. Kur e ndesha në shkallë, Salamano po shante qenin. I thoshte, maskara, qelbanik, dhe qeni hungërinte. I thash, mirëmbrëma, por plaku vazhdonte të shante. Atëherë e pyeta se çfarë kishte bërë qeni. Ai s'mu përgjigj. Vetëm thoshte, maskara, qelbanik. E mora me mend tek e pashte përkulur mbi qenin duke rregulluar diçka mbi zinxhir. Fola me zë të lartë. Atëherë pa u kthyer, ai mu përgjigj me një farë tërbimi të brendshëm. Prap nuk luam vendit. Pastaj u largua duke tërhequr kafshën që zvarritej me të katra gjymtyrët dhe hungërinte. Pikërisht në atë çast hyri komshiu tjetër i katit. Në lagje flitej se rron në kurriz të grave. Kur e pyesin se ç'pun bën, ai thot: "Magazinier." Nuk para e duan përgjithsisht, por me mua flet vazhdimisht dhe nga një herë kalon një copë here në shtëpin time, sepse unë rri dhe e dëgjoj. Më duken interesante ato që thot, por më tepër s'kam asnjë arsye për të mos i folur. Quhet Raymond Sintes, është mjaft i shkurtër me shpatulla të gjera dhe një hund boksiri. Ka për herë veshje të rregullt. Edhe ai më tha për Salamano, sa fatkeq që është. Më pyeti nëse kjo gjë më shpifte dhe u përgjigja se jo. Ishim gjitur lart dhe po matesha të ndahesha, kur ai më tha, kam ku margjak dhe verë në shtëpi, do të vini të ham një kafshat bashk? Mendova se kështu shpëtoja nga gatimi dhe pranova. Edhe ai ka vetëm një dhomë dhe një guzhinë padritare. Si për krevatit mban një ëngjull stukoje të bardhë dhe rozë, fotografi kampionosh, si dhe 2-3 pamje grash lakurish. Dhoma ishte pisë dhe shtrati i paregulluar. Në fillim ndezi lampën me vajguri, pastaj nxori nga xhepi një sifasho dhe mbështolli dorën e djathtë. E pyeta se çfarë kishte. Më tha se kishte pasur një përleshje me një tip që kërkonte sherr. Ju e kuptoni, zoti Merso, më tha. Jo se unë jam i keq, por jam i rëmbyer. Ai tjetri, më tha, zbrit nga tramvaji në Jebur. Unë i thash, hajde, mbyllë gojën. Ai më tha se s'isha burë. Atëherë zbrita dhe i thash, më mirë lëre me kaq se të zhdëpa. Ai më përgjigj, për çfarë? Atëherë unë i dhash një të fortë. Ai raportok,
Unë shkova ta ngre, por ai më ra me shqelm siç ishte shtrirë. Atëherë dhash një dy grushta të forta dhe një goditje me gjuhë. Fytyra ju mbulua me gjak. E pyeta nëse i kishim larë hesapet dhe më tha, po. Gjatë kësaj kohë sinte si rregullonte fashën. Unë rria ulur në krevat, ai më tha, ju e shihni që se kërkova unë sherrin, ai tjetri më ra në qafë. Ishte e vërtet dhe unë e miratova. Atëherë më pohoi se donte një këshill nga unë pikërisht për këtë çështje, sa unë isha burr e njihja jetën dhe mund ta ndihmoja, dhe se pas kësaj ai do të ishte shoku im. Unë s'thash asgjë, dhe ai më pyeti përsëri nëse doja të isha shok me të. I thash që për mua s'prishte ndonjë punë. U duki kënaqur. Nxori kumër gjak e poqi në sobë, vendosi gotat, pjatat, pirunët e thikët dhe dy shishe verë. Çdo gjë u bë në heshtje. Pastaj zum vend. Duke ngrënë filloi të më tregojë ndodhin. Në fillim nguronte ca. Kam njohur një zonjë. Ishte, si të thuash, dashnorja ime. Ai që kishte rrahur që vëllai i dashnorës. Më tha se kishte mbajtur atë me të gjitha. Unë nuk u përgjigja, e megjithatë ai shtoi më një herë se e dinte se ç'thuaj në lagje, por ai e kishte ndërgjegjën të qetë dhe ishte magazinier. Të dalim tek ngjarja, më tha. E kisha vënë re se kishte hile. Ai i jepte gjithçka që i duhej për të jetuar. I paguante qira në dhomës dhe i jepte 20 franga në ditë për ushqimin, 300 franga për dhomën, 600 franga për ushqimin, një palë çorape kohë pas kohe. Të gjitha bënin 1000 franga. Dhe zonja nuk punonte. Por më thoshte se mezi e shtynte, se nuk i dilte ajo që i jepja. Megjithatë unë i thosha, "Përse nuk punon një gjysëm dite? Do të më lehtësoje nga gjithë këto vogëlsira." Të bleva një komplet këtë muaj, të jap 20 franga në ditë, të paguaj qiran, kurse ti pi kafe çdo mbasdite me mikeshat e tua. U jep atyre kafe e sheqer, kurse unë të jap parat. Jam sjell mirë me ty, kurse ti ma kthen me të keq. Por ajo nuk punonte, vazhdimisht thoshte se nuk i dilte dhe kështu vura re se kishte hile. Atëherë më tregoi se si kishte gjetur një bilet lotarie në çantën e saj. Dhe kjo s'kishte mundur t'i jepte shpjegime se si e kishte bler. Pak më vonë, kishte gjetur në dhomën e saj një dëftes të një dyqani pengjesh që provonte se ajo kishte lënë dy byzylyk. E pashun që kishte hile, atëherë braktisa. Por në fillim e godita, pastaj ja numërova të gjitha. I thash se kishte mendjen vetëm të zbavitej me atë të sajën. Ju e kuptoni, zoti Merso, i thash tamam kështu. Ti nuk sheh që njerëzit janë xhelos për lumturinë që të japun. Do ta kuptosh më vonë lumturinë që të kam dhënë. Ai e kishte rrahur sa e kishte gjakosur. Më parë ai nuk e rrihte. E qelloja, por si të thuash me dashuri, ajo bërtiste ca. Unë mbyllja grilat dhe çdo gjë mbaronte si gjithmonë. Por këtë herë është serioze. Sa për mua nuk e kam ndëshkuar sa duhet. Atëherë më shpjegoi se për këtë gjë kishte nevojë për këshillën time. Ai u ndal të rregullonte fitilin e llampës që po shkrumbohej. Unë vazhdova ta dëgjoja. Kisha pirë afër 1 litër verë dhe tëmthat më zjenin. Pija cigaret e Raimondit sepse të mia ti kisha mbaruar. Tramvajet e fundit kalonin e merrnin me vete zhurmat e largëta të lagjeve në periferi. Raimondi vazhdoi. Ajo që e mundonte qese ai ndjente akoma nevojën të rrinte me të. Por edhe donte ta ndëshkonte. Në fillim kishte menduar ta çonte në një hotel dhe të thëriste policët për të shkaktuar skandal dhe për ta futur në listën e lavireve. Pastaj u ishte drejtuar disa miqve të asaj fushë. Ata nuk kishin zbuluar gjë. Dhe siç ma vuri në duki Raimond, ia vlente të bëje pjesë në atë rreth. Ai ua kishte thënë atyre edhe atëherë, ata i kishin propozuar ta përflisnin. Por ai nuk e donte një gjë të tillë. Do të mendohej. Më parë donte të më pyeste për diçka, por para se të më pyeste, donte të dinte mendimin tim për këtë ngjarje. Ju përgjigja se s'kisha asnjë mendim, por ishte interesante. Më pyeti në isha i mendimit se kishte hile, dhe mua më duke se kishte hile. Nëse mendoja se duhej ndëshkuar,
e çdo të bëja po të isha në vendin e tij. Unë i thash se këtyre gjërave nuk u dihet kur, por e kuptoja dëshirën e tij për ta ndëshkuar. Piva edhe pak verë. Ai ndezi një cigare dhe më shfaqi mendimin e tij. Ai donte t'i shkruante një letër me sharje dhe gjëra të tjera që do ta bënin të pendohej. Më pas, kur ajo të kthehej, ai do të shtrihej me të dhe tamam në çastin kur do të mbaronte, do ta pështynte në fytyrë e do ta flakte jashtë. Mua më duk në fakt se në këtë mënyrë ajo do të ndëshkohej. Por Raimondi më tha se nuk e ndjente veten të aftë për të shkruar letrën siç duhej dhe se kishte menduar t'ia hartoja unë. Me që unë s'po thosha gjë, më pyeti në e kisha bezdita shkruaja me njëherë dhe unë i thash që jo. Pas i piu një gotë verë unë ngrit, shtiu pjatat dhe atë pak ku marr gjak të ftohtë që kishim lënë. Fshiu me kujdes mushaman e tavolinës. Mori në një sirtar të komodinës një letër me kuti, një zarf të verdh, një pemë prej drurit të kuq dhe një shishe katrore me boj vjollës. Kur më tha emrin e gruas pash se që e Maure. Shkrova letrën. E shkrova pa e vrarë shumë mendje, por u përpoqa ta kënaqë Raimondin pasi nuk kisha arsye përse të mos e kënaqja. Pastaj e lexova letrën me zë të lartë. Ai më dëgjoi duke pirë cigare, duke tundur kokën. Pastaj më kërkoi ta lexoja edhe një herë. Ishte plotësisht i kënaqur. Më tha, e dije unë që ti e njeh jetën. Në fillim nuk e kisha vënë re që më drejtohej me ti. Vetëm kur më tha, tani ti je një shok i vërtet, më tërhoqi vëmendjen kjo gjë. Ai e përsëriti fjalin dhe unë thash, po. Mua s'më prishte ndonjë punë, nëse isha apo jo shoku i ti, kurse ai dukej se dëshironte një gjë të tillë. E mbylli letrën dhe ne mbaruam verën. Pastaj për një çast pim cigare pa shkëmbyer asnjë fjalë. Jashtë ishte qetësi. Dëgjuam rrëshqitjen e një veture që kaloi. Thash u bëvon. Edhe Raimondi mendonte si unë. Ai vëreti se koha kalon shpejt dhe në një far kuptimi ishte e vërtetë. Kisha gjumë, por nuk ngrihesha dot. Duhet të kisha pamje të lodhur sepse Raimondi më tha se nuk duhet ta lëshoja veten. Atëherë më shpjegoj se kishte marrë vesh për vdekin e mamas, por kjo ishte diçka që në mos një ditë tjetër do të ndodhte. Ky ishte edhe mendimi im. Unë ngrita. Raimondi më shtrëngoi fort dorën dhe më tha se burrat kuptoheshin gjithmonë midis tyre. Kur dola nga shtëpia e tij, mbylla derën dhe qëndrova për një çast në errësirë, në shkallë. Shtëpia ishte e qetë dhe nga fundi i shkallës ngjitej një afsh i pakuptueshëm e i lartë. Dëgjova vetëm rrahjet e gjakut që më buqiste në vesh. Qëndrova pa lëvizur, por në dhomën e plakut Salamano, qeni lëshoi një hungërim të shurdhët. Punova mirë gjatë gjithë javës. Raimondi erdhi e më tha se kishte dërguar letra. Shkova dy herë në kinema me Emanuelin, që jo gjithmonë e kupton ç'bëhet në ekran. Atëherë i duhen dhën shpjegime. Dje ishte e shtunë dhe erdhi Maria, siç e kishim lënë. Pata dëshirë të madhe për të, sepse kishte veshur një fustan të bukur me vija të kuqe e të bardha dhe sandale lëkure. Dallohe gjoksi i saj i ngjeshur dhe nxira e diellit i jepte në fytyrë pamjen e një luleje. Hipëm në një autobus dhe shkuam disa kilometra larg Algjerit, në një plazh të mbyllur midis shkëmbijve dhe të rrethuar me kallamishti nga ana e tokës. Dielli orës 4 nuk ishte shumë i nxehtë, por uji që i vakët me valzat e gjata të dembelosura. Maria më mësoi një lojë. Duhej, në notë sipër, të pije ujë nga kreshta e valve, të mblidhje në gojë gjithë shkumën dhe pastaj të ktheheshe me shpinë për ta lëshuar me vrull drejt qiellit. Bëhej një dantell shkume që zhdukej në ajër ose më binte në fytyrë si shi i vakë. Por pas pak kohe buze më diqte nga një lëmësia e kripës. Atëherë Maria mu afrua e unë gjitë pas meje në ujë. E vuri gojën bitime. Gjuha e saj freskon të buzët e mija dhe të dy u rokullisën bival për disa qaste. Teksa visheshim në plazh, Maria më vështron të me sy dhe i shndritnin. E putha. Nga i qast nuk folëm më. E mbajta shtrënguar pas vetës dhe shpejtuam të gjenim një autobus të ktheheshim, të shkonim në shtëpin time dhe të hidheshim në shtratë.
e kisha lënë dritaren hapur dhe të vinte mirë kur ndjeje atë natë vere, te kërëshiste mbi trupat tanë të nxirë. Atë mëngjes Maria qëndroi dhe unë i thash se do të hanim drek bashkë. Zbrita për të blerë mish. Kur po ngjitesha dëgjova një zëgruaje në dhomën e Raimondit. Pak më vonë, plaku Salamano i bërtiti qenit të tij. Dëgjuam një zhurmë këmbësh dhe kthetrash mbi shkallët prej druri dhe pastaj maskara, çelbanik. Ata dolën në rrugë. I tregova Marijes historinë e plakut dhe ajo qeshi. Ajo kishte veshur nga pijamat e mia dhe i kishte përveshur mangët. Kur qeshi pata përsëri dëshirë për të. Pak më vonë më pyeti nëse e doja. Ju përgjigja se kjo nuk donte të thoshte asgjë, por më dukej se jo. Mu duk se u mërzit, por ndërsa përgatit të drekën, ajo qeshi përsëri për hiç gjë, në një mënyrë të tillë që unë e putha. Pikërisht në atë çast plasi sherri tek Raimondi. Në fillim u dëgjua një zë impret gruaje, dhe pastaj Raimondi që thoshte: "Ma ke punuar, ma ke punuar. Do të mësoj unë si të ma punosh." Sa zhurmë të mbytura dhe gruaja u lëriti aq e lebetitur, sa shkalla u mbush më një herë me njerëz. Edhe unë me Marie ndolëm jashtë. Gruaja vazhdonte të bërtiste dhe Raimondi vazhdonte ta godiste. Maria më tha se ishte e tmerrshme dhe unë nuk thash asgjë. Ajo më kërkoi të shkoja të gjeja një policë, por unë i thash se nuk i kisha qef policët. Megjithatë, erdhi njëri nga qiraxhitë e katit të dytë që është hidraulik. Ai i ra derës dhe nuk u dëgjua më asnjë zhurmë. Ai i ra derës më fort dhe pas një çasti gruaja qau dhe Raimondi hapi derën. Ai kishte një cigare në gojë dhe një pamje mikluese. Vajza nxitoi të dalë dhe i tha policit se Raimondi e kishte goditur. "Emrin," tha polici. Raimondi u përgjigj. "Hiqe cigaren nga goja kur flet me mua," i tha polici. Raimondi nguroi. Më shikoi dhe thithi cigaren. Në atë çast policia feksi me sa forcë kishte me pëllëmbën e tij të madhe e të rëndë mu në fytyrë. Cigareja i ra disa metra larg. Raimondi i ndoroi fytyra, por nuk tha asgjë atë çast. Dhe pastaj pyeti me zë të përulur nëse mund ta merrte bishtin e cigares. Polici pohoi se e lejonte dhe shtoi. Herë tjetër ta dish se një polic nuk është një palaço. Gjatë kësaj kohë vajza qante dhe përsëriste. "Ai më goditi, ai është kodosh." "Zoti polic," pyeti atëherë Raimondi. "Është në ligj kjo, ti thuash kodosh një burri." Por polici urdhëroi ta qepte. Atëherë Raimondi u kthye nga vajza dhe i tha: "Prit vogëlushe, do të shihemi." Polici i tha ta mbyllte atë muhabet, se vajza duhet të largohej, e ai të qëndronte në dhomën e tij, derisa ta thërrisnin në komisariat. A i shtoj se Raimondi duhet i vinte turp që dzurdzull diri në të piksa të dritej. Në të qast Raimondi i shpjegoj: "Unë si jam dzurdzull, zoti polic, vetëm se këtu për para jush dridhem pa dashur." A i mbili derën dhe të gjithë shpërndan. Unë dhe Maria mbaruam se gatuar i drekën, por ajo s'kishte ori. E hëngra unë thuese të gjithën. Ajo i ku në orën një dhe unë fjeta pak. Rreth orës 3 trokitën në derë dhe hyri Raimondi. Unë qëndrova shtrirë. Ai ul në cep të krevatit. Ndenjë një çast pa folur dhe unë e pyeta si ngjau. Ai më tregoi se kishte bërë ç'kishte dashur, por ajo e kishte qelluar me shpullë. Dhe atëherë ai e kishte rrahur. Sa për të tjerat, i kisha parë vetë. Unë fash se tani më ngjante se ajo e kishte marrë dënimin dhe se ai duhet të ishte i kënaqur. Ky që dhe mendimi i tij dhe shtoj se polici mund të përpiqej sa të donte, por shpullave që ajo kishte ngrënë, s'kishte ç'të bënte. Pastaj tha se i njihte mirë policët dhe dinte si të sillej me ta. Më pyeti nëse doja të dilja me të. U ngrita dhe fillova të kreh flokët. Më tha se duhet i dilja dëshmitar. Mua s'më prishej ndonjë punë, por nuk dija se ç'duhet të thosha. Sipas Raimondit, mjaftonte të deklaroja se vajza e kishte punuar. Unë pranova t'i dilja dëshmitar. Dolëm dhe Raimondi më pagoj një gotë raki. Pastaj ai deshi të bëj një loj bilardo dhe unë humba tamam kur duaj. Pastaj deshi të shkoj në një shtëpi publike, por unë i thash jo, sepse nuk i kam qef këto gjëra. Atëherë u kthyem dal nga dal dhe ai më thoshte se ishte i kënaqur që arriti të ndëshkoj dashnoren e vet.
mua më duke shumë i sjellshëm dhe mendova se që në orë të mirë. Nga largë, dallova tek pragu i derës plakun Salamano që duke i shqetësuar. Kur u afruam parë se nuk e kishte qenin me vete. Ai shikonte nga të katër anët, rrotulloi në vend, mundoi të shquante me errësirën e korridorit. Lomotiste fjalë pa lidhje dhe fillonte përsëri të kontrollonte rrugën me sytë e tij të vegjël e të kuq. Raimondi e pyeti sa ç'kishte. Ai nuk ju përgjigj më njëherë. Dëgjova turbullt të mërmëriste. Maskara, qelbanik. Dhe vazhdonte të kërkonte me sy. E pyeta ku e kishte qenin. Ai mu përgjigj befa se kishte ikur. Dhe pastaj më njëherë foli gjithë shfrim. E mora me vete në sheshin e manovrave, si zakonisht. Kishte njerëz rreth barakave të panajirit. U ndala për të parë mbretin e dëfrimit. Dhe kur deshat e iki, ai sishte më aty. Sigurisht prej kohësh doja t'i blija një zinxhir më të shkurtër, por kur s'ma kishte marrë mendja se ai qelbanik mund të ikte në këtë mënyrë. Atëherë Raimondi i shpjegoi se qeni mund të kishte humbur rrugën dhe se do të kthehej. Ai përmendi shembull me qenë që kishin bërë me 10 kilometra për të rigjetur të Zotin. Megjithatë, plaku u duk më i shqetësuar. Por ata do të më marrin, e kuptoni, sikur dikush ta strehonte përkohësisht. Por se besoj, ai u kall krupën të gjithëve me koret që ka. Policët do ta marrin me siguri. Atëherë i thash se duhet të shkonte në polici dhe se do t'ja kthenin pasi të paguan të një farë takse. Më pyeti nëse ishte e lartë taksa. Unë nuk e dija. Atëherë ati i jipi nati. Të japësh para për atë qelbanik, ha, le të ngordh. Dhe filloj të shaj. Raimondi qeshi dhe hyri në shtëpi. E ndoqa nga pas dhe ne undam të kshesh pushimi i katit. Pas pak dëgjova hapat e plakut dhe ai trokiti në derën time. Kur e hapa, a i qëndroj një qast tek pragu dhe më tha. Më falni, më falni. Eftova të hynte brënda, por a i nuk deshi. Vështron të majën në këpucve të veta dhe duart e ti, dregza driteshin. Pa më parë në sy më pyeti. Nuk do të ma marin, apo jo, zoti Merso. Do të ma kthejnë. E si do t'i vej halli? I thash se në polici, qenë t'i mbanin 3 ditë në dispozicionin e pronarëve të tyre. Dhe se pastaj bënin si t'ua thoshte mendja. Ai më vështroi në heshtje, pastaj më tha: "Natën e mirë." Mbylli derën dhe e dëgjova që shkonte e vinte. Krevati i tij kërciti. Dhe nga zhurma e lehtë dhe e çuditshme që vinte nga çatma, e kuptova se po qante. Nuk e di pse më shkoi mendja tek mamaja, por duhet të ngrihesha herët të nesërme. Nuk kisha uri dhe ushtriva pa ngrëndar. Raimondi më telefonoi në zyrë. Më tha se një nga miqtë e tij, ai i kishte folur atij për mua. Më ftonte të kaloja të dielën në shtëpinë e tij pranë Algjerit. Ju përgjigja se do të më pëlqente, por i kisha premtuar një mikeshe. Raimondi më tha më njëherë se e ftonte edhe atë. Gruaja e mikut të tij do të ishte shumë e lumtur të mos ishte vetëm në mes të një grupi burrash. Desha ta mbyll telefonin më njëherë, sepse e di që pronarit nuk i pëlqen kur na telefonojnë nga qyteti. Por Raimondi vazhdoi duke më thënë se mund të ma kishte përcjell ftesën edhe në mbrëmje, por donte të më vinte në dieni për diçka tjetër. Gjatë ditës, e kishin ndjekur një grup arabësh midis të cilëve ndodhej edhe i vëllai i ish-dashnorës së tij. Po e pe afër shtëpisë son kur të kthehesh më lajmëro. I thash se e kisha të qartë. Pak më vonë pronari më thirri dhe në atë çast u mërzita, sepse mendova se do të më thoshte të telefonoja më pak e të punoja më shumë. Por nuk ndodhi kështu. Ai më pohoi se do të më fliste për një projekt ende të papërcaktuar. Donte vetëm të dinte mendimin tim mbi këtë çështje. Ai kishte ndërmend të hapte në Paris një zyrë që do të merrej me punët e tij e do të lidhej drejt për drejt me shoqëritë më dha. Dhe donte të dinte nëse isha i gatshëm të shkoja atje. Kjo do të më jepte mundësi të jetoja në Paris dhe një pjesë të vitit ta kaloja në udhëtime. Ju jeni i ri dhe më duket se kjo jetë që ju propozoj është një jetë që duhet ju pëlqejë. I thash se po, por tek e fundit pak rëndësi kishte. Atëherë më pyeti nëse më interesonte të bëja jetë tjetër. Ju përgjigja se kurrë nuk mund të bëj një jetë tjetër, se sidoqoftë, të gjitha ja vlenin dhe se nuk isha as pak i pakënaqur me jetën që bëja këtu. Më duki pakënaqur. Më tha se unë jepja gjithmonë përgjigje të tërthorta,
se nuk kisha ambicie dhe se kjo ishte shkatrimtare për ata që merren me biznes. Atëherë u ktheva të punoj. Do të dëshiroja të mos ja prishja qefin, por nuk shihja asnjë arsye për të ndryshuar jetën. Po ta mendoje holl, unë nuk isha fatkeq. Kur isha student, kisha shumë ambicie të këtij lloji. Por kur mu deshti lija studimet, e kuptova shumë shpejt që e gjitha kjo s'kishte në të vërtetë ndonjë rëndësi. Në mbrëmje Maria erdhi të më takoj dhe më pyeti nëse doja të martohesha me ta. I thash se s'më prishin ndonjë punë dhe se ne edhe mund të martoheshim po të donte ajo. Atëherë deshi të dinte nëse e dashuroja. Ju përgjigja siç ishte përgjigjur edhe herë tjetër, që kjo nuk ishte as pak rëndësi, por që padyshim nuk e dashuroja. E pse të martohesh me mua? Pyeti ajo. I shpjegova se pak rëndësi kishte dhe se po të donte ajo mund të martoheshim. Për më tepër, ishte ajo që e kërkonte një gjë të tillë, kurse unë kënaqesha me një po. Atëherë ajo vuri në dukje se martesa ishte diçka me rëndësi. Unë u përgjigja, jo. Ajo s'foli për një çast dhe më vështroi në heshtje. Pastaj foli. Donte të dinte vetëm nëse unë do ta kisha pranuar një propozim të tillë nga një grua tjetër, për të cilën të kisha të njëjtat ndjenja. I thash, natyrisht. Atëherë ajo pyeti vetën nëse më donte, e unë këtë gjë s'kisha si ta dija. Pasi ndenjëm në heshtje për një çast, ajo mërmëriti se unë isha i çuditshëm. Sa jo më donte pa dyshim për këtë arsye, por që ndoshta një ditë do t'i neveritisha po për këtë arsye. Me që unë heshtja, ajo s'kishte gjë për të shtuar. Më kapi nga krau duke buzëqeshur dhe pohoi se donte të martohej me mua. Ju përgjigja se do ta bënim kur të donte ajo. Atëherë i fola për propozimin e pronarit dhe Maria më tha se do të donte të njihte Parisin. I tregova se kisha jetuar aty dikur dhe ajo më pyeti si ishte. Unë i thash, është i pisët, ka pollumba dhe obore të zeza. Njerëzit kanë lëkurë të bardhë. Pastaj ecëm dhe kaluam nga rrugët kryesore të qytetit. Gratë ishin të bukura dhe unë pyeta Marie nëse i vinte re. Ajo më tha se po dhe se më kuptonte. Për një çast nuk folëm më. Megjithatë, unë doja që ajo të rinte me mua dhe i thash se mund të hanim darg bashk tek Çeleste. Ajo kishte shumë dëshirë, por ishte e zënë. Ne ishim afër shtëpisë sime dhe unë i thash miropafshim. Ajo më vështroi. Ti nuk do ta dish se pse jam e zënë? Unë doja ta dija, por nuk e vrava mendjen dhe me sa duket ajo më qërtonte pikërisht për këtë. Atëherë kur pa që mbeta ngushtë, qeshi përsëri dhe i dha gjithë trupi drejt meje për të më zgjatur buzët. Hëngra darkë tek Çeleste, kisha filluar të haja kur hyri një grua e shkurtër, e çuditshme, që më pyeti nëse mund të ulej në tavolinën time. Sigurisht, mundej. Ajo bënte lëvizje të prera dhe kishte sy të ndritshëm dhe një fytyrë të vogël rrumbullake. Hoqi xhaketën, ul dhe si ndërethe i hodhi një sy menus. Thiri Çelestën dhe menjëherë bëri porosin qartë e me nxitim. Duke pritur antipastën, ajo hapi çantën. Nxori prej andej një copë letër katrore dhe një laps. Bëri llogarinë. Pastaj nxori nga një xhep i vogël shumën e saktë bashkë me bakshishin dhe i vuri përpara mbi tavolinë. Në atë çast i sollën antipastën që ajo e përlau me shpejtësi. Në pritje të pjatës tjetër, ajo nxori përsëri nga çanta një laps blu dhe një revistë që jepte programin javor të radios. Me shumë kujdes nënvizoi një nga një pothuajse të gjitha emisionet. Meqë revista kishte një 12 faqe, ajo vazhdoj të shënonte me shumë kujdes gjatë gjithë drekës. Unë kishe mbaruar së ngrënë, kursa ajo vazhdojnë të nënvizonte me të njëjtin zëmë. Pastaj unë ngrit, veshi gjaketën duke bërë të njëjtat lëvizje si automat, dhe iku. Nga që s'kisha që të bëja, dola dhe unë dhe ndoqja pas për disa qaste. Ajo ecte buz trotuarit me një shpejtësi dhe sigurit e pabesushme, drejt dhe pa e kthyer kokën. E humba nga sytë dhe u ktheva, por shumë shpejt e harova. Para derësime e gjeta plakun Salaman. E futa brenda dhe i më tregoj se qeni i kishte humbur pasi nuk ishte në polici. Nën punësit i kishin thënë se ndoshta i kishin shtypur. A i u kishte kërkuar nëse ishte e mundur të pyesnin për këtë gjë në komisariat. I ishin përgjigjur se këto gjëra nuk i shënonin, pasi të tilla gjëra ndodhin çdo ditë. I thash plakut Salamanu se mund të merrte një qen tjetër, por ai me të drejtë vëreti se ishte mësuar me të.
por ia galitë shmbi krevat, ndërko që Salamano ishte ullur në një karike për para tavolinës. Qëndron të përbal meje dhe të dyja duar t'i kishte vënë mbi gjunjë, në kokë mban të kapelen e vjetër. Nën mustaqet e zverdhura, për typ të copë zafrazash. Më mërzis të ca, por s'kisha me se të merësha dhe s'kisha as gjunjë. E pyeta për qenin sa për të thonë diçka, më tha se e kishte marë pas vdekjes së të shoqes. A i ishte martuar shumë vonë. Kur ishte i ri, kishë patur dëshirë të mere me teatrë. Në regjiment, luante në komedi të trupës ushtarake. Por së fundmi kishte hyrë në Hekurudh, dhe nuk i vinte keq për këtë, sepse tani kishte një presion të vogël. Nuk kishte qenë i lumtur me të shoqen, por në përgjithësi ishte mësuar me të. Kur ajo vdiq, ishte ndjerë shumë i vetmuar. Atëherë kishte kërkuar një qen, një shoku të punës, dhe e kishte marrë këtë kur ishte fare i vogël. I ishte dashur ta ushqente me biberon, por me që qeni jeton më pak se njeriu, ata ishin plakur të dy bashkë. Kishte karakter të keq, më tha Salamano. Kapëshim her pas here. Por me gjitha të ishte qeni mirë. I thash se ishte racë bukur, dhe Salamano u duki kënaqur. Dhe, shtoja i, ju nuk e keni njohur para se të sëmurej. Qimja ishte gjëja më e bukur që kishte. Çdo mbrëmje, çdo mëngjes, qysh se kishte filluar sëmundja e lëkurës, Salamano e lyente me pomadë. Por, si pas ti, sëmundja e vërtet ishte pleqëria, dhe pleqëria nuk shërohet. Në atë çast gogësiva dhe plaku më lajmëroi se do të ikte. I thash se mund të rinte dhe se isha i mërzitur për atë që i kishte ndodhur qenit të ti. A i më falenderoi. Më tha se mamaja e donte shumë qenin e ti. Kur fliste për të, a i e thëriste, nëna juaj e gjorë. A i supozoi se duhet të isha mjaft fatkeq, qysh se kishte vdekur mamaja, kurse unë nuk thash gjë. Atëherë më tha shpejt e me ndrojtje, se a i e dinte që në lagje më kishin gjykuar keq që kisha futur nënën në azil, por a i më njihte dhe e dinte që unë e doja shumë maman. U përgjigja as vetë se di përse, se deri në atë qast nuk e dija që më gjykonin keq për këtë arsye. Por azili me ishte dukur diçka e natyrshme, me qënë se nuk kisha të holla sa për t'i siguruar një njëri që t'i shërben të mamas. Për më tepër, shtova, ajo i kishte mbaruar muhabetet me mua prej kohësh dhe mërzite e vetën fare. Po, më tha, në azil të pak të nëzë shok. Pastaj kërkoj leje, donë të të flinte. Tashmë jeta e ti kishte ndryshuar dhe ende nuk e din të sak se qëfar do të bënde. Për herë të parë qysh se e njihja, me një lëvizje të shpejt, a i më zgjati dorën dhe undjeve lëkurën e ti, leskra, leskra. A i vuri buzën në gaz dhe para se të ikte më tha. Shpresoj që qenë të mos lehin sonte. Gjithmonë mendoj se është i imi. Të dielën me ziu zgjova dhe u desh Maria të më thëriste të më tunte. Nuk hëngrëm sepse donim të shkonim herët për t'u larë. Ndihesha kretësish bosh dhe më dhimte pa koka. Cigarja kishte një shije të hidhur. Maria tallej me mua e më thoshte se kisha fytyrë funerali. Ajo kishte veshur fustan të bardhë dhe i kishte lëshuar flokët. I thash se ishte e bukur, ajo qeshi nga kënaqësia. Në të zbritur trokitëm tek dera e Raimondit. Ai na u përgjigj se ishte duke dalë. Në rrugë, pak nga lodhja e pak se nuk i kisha hapur grilat e dhomës. Dita plot diell më ra si shuplak. Maria kërcente nga gëzimi e spushon të së thoni se koha ishte e bukur. E ndjeva veten më mirë dhe mu duk se kisha uri. I thash Marijes e ajo më tregoj çantën e saj prej mushamaje, ku kishte futur rrobat tona të banjës dhe një peshqir. Më duhej të prisja dhe dëgjuam Raimondin që mbylli derën. Ai kishte veshur pantallona bojqelli dhe këmishë të bardhë me mëngë të shkurtra. Kishte vënë një kapele kashte që e bëri Marijen të qesh. Dhe para krahët e ti ishim shumë të bardhë në nënqimet e zeza. E gjithë kjo sikur ma prej oreksin. A i fishkëllente duke zbritur shkallët dhe duke i lumtur. Më tha, tu në gjatë jetë amik, dhe i quajti Marien, zonjush. Një ditë më parë ne kishim shkuar në komisariat dhe unë kisha dëshmuar se vajza ja kishte punuar Raimondit. A i e hodhi me një paralajmërim. Pohimi im nuk u verifikua. Ne folëm për këtë me Raimondin për para derës. Pastaj vendosëm të marrim autobusin. Plazhi nuk ishte shumë larg, por kështu do të shkonim më shpejt. Raimondi mendonte se miku i tij do të ishte i gëzuar që po shkonim herët. Sapo do të nisëshim,
kur ai mondi ma bëri papritur me shenjë të shikoja përballë. Pash një grup arabësh të mbështetur tek vitrina e dyqanit të cigareve. Ata po na vështronin në heshtje, por sipas mënyrës së tyre, e as më shumë, e as më pak, por tamam si të ishim gur apo pemë pa jetë. Raimondi më tha se i dyti nga e majta ishte tipi në fjalë dhe më duki shqetësuar. Ai shtoi se tani i kishin vënë kapak asaj meseleje. Maria nuk po merrte vesh gjë e na pyeti se ç'kishim. I thash se ishin ca arab që e kishin inat Raimondin. Ajo donte të niseshim me një herë. Raimondi u krekos dhe qeshi duke thënë se duhet të nxitonin. Shkuam drejt stacionit të autobusit që ndodhej aty afër dhe Raimondi më bëri të ditur se arabët nuk po na ndiqnin. Ktheva kokën. Ata që ndronin në të njëjtin vend dhe shikonin me po atë mospërfillje vendin nga ku u larguam ne. Morëm autobusin. Raimondi, që duke krejtësisht i lehtësuar, spushonte se bëri shaka për t'i bërë qefin Marijës. E ndjeva se i pëlqente, por ajo thuaj se nuk i përgjigjej fare. E shikonte her pas here duke vënë buzën në gaz. Zbritëm në periferi të Algjerit. Plazhi nuk është larg stacionit të autobusit. Na u desh të kalonim nëpër një pllaj të vogël që ngrihet mbi det dhe zbrazet pastaj drejt plazhit. Ajo ishte e mbushur me gurë të verdhë me zambak, krejt të bardhë, në sfondën e kaltër, tashmë të fortë të qiellit. Maria zbavitej duke tundur çantën e saj prej mushamaje që shpërndante sa andej këndej petalet e luleve. Ne ecnim midis rreshtave me vila të vogla të rrethuara me kangjella jeshile ose të bardha. Disa prej tyre të fshehura, bashkë me verandat në mbruk, e disa të tjera të zhveshura në mes të gurve. Para se të arrije në buzë të plajës, duke i deti i qetë, e mëtej, një kepi për gjumur e masiv në ujin e kthjellët. Një zhurmë me lehtë motori u ngjit lart në ajrin e qetë, e arriti deri tek ne. Dhe së largu dalluam një peshkarec që rëshqiste pa u vënë re, mbi detin e shndritshëm. Maria mblodhi disa shpatore në shkëmbë. Nga e përpjeta që zbriste drejt detit, pam disa plazhistë që kishin ardhur përpara nesh. Miku i Raimondit banonte në një shtëpi zdruri në fund të plazhit. Shtëpia ndodhej në faqe të shkëmbit dhe shtyllat që mbanin pjesën e përparme humbisnin në ujë. Raimondi na prezantoi. Miku i tij quhej Mason. Ishte trup madh, me shpatulla të gjëra. Kishte një grua të shkurtë, rrumbullake dhe të sjellshme, që fliste me theks parizian. Na tha më një herë të rehatoheshim dhe se kishte përgatitur peshë të skuqur të zënë po atë mëngjes. I thash se kishte shtëpi të bukur. Më tha se kalonte këtu të shtunën, të dielën dhe ditët e tjera të pushimeve. Me gruan time merren vesh mirë, shtoi ai. Vërtet, gruaja e tij po qeshte me Marin. Ndoshta për herë të parë mendova vërtet të martohem. Masoni donte të lahej në det, por gruaja e tij dhe Raimondi nuk donin të vinin. Shkuam ne të tre dhe Maria u fut më një herë në ujë. Unë dhe Masoni pritëm ca. A i fliste nga dalë dhe vurare se kishte zakon të shtonte në fund të çdo fjalie një dhe do të thosha madje, edhe kur në thelb nuk i shtonte asgjë asaj që thoshte. Në lidhje me Marien më tha, ajo është e mrekullueshme dhe do të thosha madje shumë e këndshme. Pastaj nuk ja vura më veshin këtij zakoni, pasi u dhash pas kënaqësisë që më jepte dielli. Rëra filloi të nxehej në këmbë. E kisha mposhtur deri atë çast dëshirën që kisha për t'u larë. Por më në fund i thash Masonit, shkojmë? Unë u zhyta, a i u fut në det nga dalë dhe u hodh në ujë, kur ky po e mbulonte. A i bënd të not bretkoce, në ton të e mjaft keq, kështu që e lash dhe arrita Marien. Ujë ishte i ftohtë dhe noti po më pëlqente. Bashkë me Marien u larguam. Lëvizjet tonë harmonizoheshin, po kështu dhe kënaqësia që ndjenim. Në det të hapur në ushtrim me shpinë, me fytyrë të kthyer nga qielli, dhe dielli largonte piklat e fundit të ujit që më rrjedhnin në gojë. Pam Masonin që kthehej në breg për të shtrir në rrezet e diellit. Nga larga i dukej goxha trup madh. Maria donte të notonin bashkë. Dola prapa saj për ta kapur nga beli, dhe ajo notonte me forcën e krahëve, kurse unë e ndihmoja duke lëvizur këmbët. Zhurma e lehtë e ujit që përplase na ndiqte me vështirësi derisa e ndjeva veten të lodhur. Atëherë, lëshova Marien dhe u ktheva duke notuar normalisht e duke u mbushur mirë me frymë.
ushtriva në plazh barkazi, pranë masonit, me fytyrë në rërë. I thash, ishte mirë. Edhe ai ishte i këtij mendimi. Pak më vonë erdhi Maria. U ktheva që ta shihja tek afrohej. Uji i kripur i ngjiste nëpër trup dhe flokët i kishte hedhur prapa. Ajo ushtri brinjas meje dhe ngrohtësia e trupit të saj, bashkë me ngrohtësinë e diellit, më vunë në gjumë. Maria më tundi e më tha se masoni ishte kthyer në shtëpi, se duhej të hanim drek. U ngrita më një herë sepse kisha ori. Por Maria më tha se nuk e kisha puthur qysh në mëngjes. Ishte e vërtet, dhe për më tepër kisha edhe dëshirë. Eja në det, tha ajo. Ne vrapuam të shtriheshim mbi valët e vogla në afërsi të bregut. Bëm not bretkos, dhe ajo u ngjit pas meje. Ndjeva kofshët e saj mbi të mijat, dhe pata dëshirë për të. Kur u kthyem, masoni po na thëriste. I thash se kisha shumë uri dhe ai i pohoi më njëherë të shoqes se i kisha hyrë në zemër. Buka ishte e mirë, unë e përlava racionin tim të peshkut. Kishte mish dhe patate të skuqura. Hanim të gjithë pa folur. Masoni pinte verë shpesh dhe më shihte dhe mua vazhdimisht. Kur po pija kafën, kokën e kisha pak të rëndë dhe piva shumë cigare. Masoni Raimondi dhe unë menduam të kalonim muajin ngushtë bashkë në plazh, me shpenzime të përbashkëta. Papritur, Maria në tha, a e dini sa është ora? 11:30. U habitëm të gjithë, por masoni tha se kishim grën herët, sepse ishte e natyrshme, sepse orë dreke ishte ora, kur njeriu ndjen uri. Nuk e di përse kjo e bëri të qesh Maria. Më duket se ajo kishte pirë ca si tepër. Atëherë masoni më pyeti nëse doja të shëtisja në plazh me të. Grua e ime flej gjithmonë pas dreke, kurse mua nuk më pëlqen. Dua të eci. I them gjithmonë se është më mirë për shëndetin. Por tek e fundit është e drejtë e saj. Maria pohoi se do të qëndronte për të ndihmuar zonjën mason për të larë enën. Parizienja e vogël tha se më parë duheshin nxjerr burrat jashtë. Ne dolëm që të tre. Dielli binte thuajse pingul mbi rër, dhe shkëlqimi i tij në det ishte i padurueshëm. S'kishte mbetur asnjëri në plazh. Në shtëpizat rreth pllajes e që binin mbi det dëgjoheshin zhurma pjatash e pirunjsh. Mezi merrje frym nga nxehtësia që lëshonin guriçkat në tokë. Për të nisur muhabetin, Raimondi dhe masoni folën për gjëra dhe njerëz që nuk i njihja. E kuptova që njiheshin prej kohësh dhe kishin jetuar dikur bashkë. U drejtuam nga deti dhe ecëm gjatë bregut. Nganjëherë, në një valës pak më e gjatë se shoqet, lakë të këpucët tona prejtësohe. Nuk mendoja asgjë, sepse isha gjysëm i përgjumur nga dielli i fortë që binte mbi kokën time të zbuluar. Në atë çast Raimondi i tha masonit diçka që nuk e dëgjova mirë. Por ndërkohë, vura re në anën tjetër të plazhit dhe shumë larg nesh. Dy arab me kominoshe shoferi që vinin drejt nesh. Vështrova Raimondin dhe ai më tha: "Është ai." Vazhduam të ecnim. Masoni pyeti se si ishte e mundur që na kishin ndjekur deri këtu. Mendova se duhet të na kishin parë me çantë plazhi kur morëm autobusin, por nuk thash asgjë. Arabët ecnin ngadalë dhe tani ishin afruar shumë. Ne vazhduam rrugën me të njëjtin hap, por Raimondi tha: "Po filloj sherri, ti, mason, do të kapësh të dytin." Unë marr përsipër atë tipin. "Ti, merso, po erdhi ndonjë tjetër? Është i yti." I thash: "Po." Dhe masoni futi duart në xhepa. Rëra e nxehur së tepër më dukej tani e kuqe. Ecnim drejt arabëve me të njëjtin hap. Largësia zvogëlohej vazhdimisht. Kur u gjendëm disa hapa larg njëri tjetrit, arabët ndaluan. Unë dhe masoni e ngadalsuam hapin. Raimondi shkoi drejt e tek tipi i vet. Nuk e dëgjova mirë çfarë i tha, por tjetri bëri sikur do ta godiste me kokë. Atëherë Raimondi goditi i pari dhe thiri më një herë masonin. Ky shkoi tek ai që i kishin caktuar dhe i goditi dy herë me sa fuqi kishte. Arabu përplas në ujë, me fytyrë poshtë dhe mbeti kështu për disa sekonda. Fluska uji pluskoni mbi sipërfaqe rreth kokës së tij. Gjatë kësaj kohe Raimondi vazhdonte të godiste dhe tjetri u bë tërë gjak në fytyrë. Raimondi u kthye nga unë dhe tha: "Do ta shohësh çdo ti punoj." Unë i bërtita: "Kujdes, ka thik." Por Raimondi tashmë kishte krahun të çarë dhe buzën të prerë. Masoni kërceu përpara, por arabi tjetër u ngrit e zuri vend prapa atij që ishte i armatosur.
ne nuk guxuam të lëviznim. Ata u mbrapsën ngadalë, pa na e shqitur syt, dhe na mbajtën në zap në nënkërcënimin e thikës. Kur pan se distanca ishte e mjaftueshme, i ambathën me të katra, ndërsa ne rinim të mbërthyer nën rrezet e diellit, dhe Raimondi mban të shtrënguar krahun që rrithte të gjatë. Masoni tha më njëherë se ishte një mjek që i kalonte të dielat në një shtëpiz mbi pllaj. Raimondi deshi të shkojë në çast. Por sa herë që fliste, fluska gjaku i rridhni nga plaga në gojë. E kapëm për krau dhe nxituam sa mundëm për të kthyer në shtëpi. Atje Raimondi tha se plagët e tij ishin të sipërfaqshme dhe se ai mund të shkonte te mjeku. U nis bashkë me masonin kurse unë qëndrova për të shpjeguar grave si kishte ndodhur. Zonja mason qante dhe Maria ishte shumë e zbet, kurse unë e kisha bezditu jepja shpjegime. Më në fund heshta dhe piva cigare duke vështruar detin. Nga ora 1:30, Raimondi me masonin u kthyen. Ai e kishte krahun të fashuar dhe cepin e buzës me lokoplast. Mjeku i kishte thënë se ishte gjë pa rëndësi, por Raimondi ishte shumë i zymt. Masoni u përpoq të bëjë të qesh, por ai vazhdoi të mos fliste. Kur tha se do të zbriste në plazh, unë e pyeta se ku do të shkonte. Unë dhe masoni thamë se do ta shoqëronim. Atëherë ai u nxeh dhe na shah. Masoni pohoi se nuk duhet ta kundërshtonim. Megjithatë, unë ju vura nga pas. Ecëm nëpër plazh për një kohë të gjatë. Tani dielli ishte dërmues. Ai thërmoi mbi rër e mbi det. Pata përshtypjen se Raimondi dinte ku shkonte, por padyshim që gabohesha. Krejt në fund të plazhit, pam një burim të vogël që derdhej në rër, prapa një shkëmbi të madh. Aty gjetëm dy arabët tanë. Ata rinin shtrirë veshur me kominoshe tërnjolla. Dukeshin të qetë, thuajse të lumtur. Prania jo nuk ndryshoj asgjë. Ai që kishte goditur Raimondin e shikonte këtë me qetësi. Tjetëri i frynte një copë kallami dhe duke na parë me bish të syrit, përsëriste pa pushim tri notat që nxirrte instrumenti i tij. Gjatë gjithë kësaj kohe nuk ndjehej gjë tjetër veç diellit, qetësisë në zhurmën e lehtë të burimit dhe tri notave. Pastaj Raimondi e çoi dorën tek xhepi i prapë mbi pantallonave, por tjetri nuk lëvizi dhe vazhdonin të vështronin njëri tjetrin. Vurare se ai që i binte fyllit i kishte gishtrin të këmbëve shumë të hapur. Por Raimondi, pa ja shqitur sy kundërshtarit, më pyeti. Ata vras? Mendova se po t'i thosha jo, ai do të rëmbehi e me siguri do të qëllonte. I thash vetëm, ai s'të ka thënë as edhe një fjalë, do të që e ullët ta qëlloje kështu. Dëgjohej akoma zhurma e lehtë e ujit dhe e fyllit në mes të qetësisë e vapës. Pastaj Raimondi tha: "Atëherë do ta shaj, dhe kur të më përgjigjet, do ta vras." Ju përgjigja. Ashtu bëj, por po nuk nxori thikën, nuk mund ta qellosh. Raimondi filloi të rëmbehej pak. Tjetri vazhdonte të binte fyllit, e të dy vërenin çdo lëvizje të Raimondit. Mbërtheje si burrat dhe ma jep mua revolverin. Po të ndërhyj tjetri, apo po nxori thikën, do të shtije. Kur Raimondi më dha revolverin, dielli vezulloi mbi të. Megjithatë vazhdonim të qëndronim pa lëvizur, sikur gjithçka ishte ngujuar rreth nesh. Shiheshim drejt në sy, e çdo gjë ndalej këtu, midis detit të rërës së diellit. Qetësisë së dy fishë të fyllit e të ujit. Në atë çast mendova se mund të shtinim, por edhe të mos shtinim. Befa arabët u mbrapsën pas zhurmë, e rrëshqitën prapa shkëmbit. Atëherë unë dhe Raimondi u kthyem nga kishimarrë. Ai dukej më mirë dhe më zuri në gojë autobusin e kthimit. E shoqërova deri tek shtëpia dhe ndërsa ai ngjitej shkallëve prej druri, unë qëndrova në fund të tyre, me kokën që më buçiste nga dielli. I pezmatuar tek mendoja për pjekjen që duhet të bëja për t'u ngjitur, e pastaj dhe gratë që prisnin për shpjegime. Por në atë vapi ishte vështirë të rrihej pa lëvizur nën shiun verbues që binte nga qielli. Si të rria, si të ikja, ishte e njëjta gjë. Në çast u drejtova nga plazhi dhe fillova të ecë. Po ai vëzullim i kuq. Në breg deti rënkonte në ndihatjen e shpejtë të mbytur të valve të tij të vogla. Ecja ngadalë drejt shkëmbive, e ndjeja dejet në ballë që fryeshin në nxehtësinë e diellit. Gjithë ajo vapë rëndonte mbi mua dhe më pengonte të ecja. Dhe sa herë ndjeja afshin në nxehtë mbi fytyrë, shtrëngoja dhëmbët. Mblidhja duart grusht brenda xhepave. Tendosesha i tëri si për të mposhtur diellin dhe këtë dehje të marrë që ai derdhte mbi mua. Në çdo flakërim drite që shpërthente nga rëra,
nga një guacke zbardhulluar apo cifël gjami, shtrëngoja nofullat. Vazhdova të ecja për një far kohë. Nga larg shihja masën e vogël të errët të shkëmbit, të veshur me një vello verbuese drite e pluri, që vinte nga deti. Mendoja për burimin e freskët prapa shkëmbit. Kisha dëshirë të ndjeja përsëri gurgullimin e ujit, t'i videsha diellit, mundit, lodhve të grave. Kisha dëshirë të gjeja përsëri hije dhe shlodhjen e tyre. Por kur u afrova, pash se tipi i Raimondit ishte kthyer. Ai ishte vetëm. Ishte shtrirë në shpinë, duart në zverdh, balli në hijen e shkëmbit, i gjithë trupi në diell. Kominoshet e tij avullonin nga nxehtësia. U befasova. Për mua ishte një çështje e mbyllur dhe kisha ardhur pa u menduar. Sapo më pa, ai u ngrit pak dhe futi dorën në xhep. Unë, natyrisht, shtrëngova revolverin e Raimondit në xhaketë. Atëherë ai u zbyth por pa e hequr dorën nga xhepi. Isha mjaft larg tij, një 10 metra. Her pas here, kapja shikimin e tij midis kapakëve të syve gjysmë të mbyllur. Por në të shumtën e herëve, shëmbëlltyra e tij vallëzonte para syve të mi në ajrin e ndezur. Zhurma e valve ishte më e mbytur, më e qetë se në dre. Po i diell, po jo dritë mbi poa të rërë që shtrihej deri këtu. Qysh prej 2 orësh dita nuk lëviste më. Qysh prej 2 orësh ajo kishte hedhur spirancën në oqeanin e metal që vlonte. Në horizont një re avu i shkaloi dhe kapa me cep të syrit njollën e zezë, sepse shikimi im nuk i ishte ndarë për asnjë çast arabit. Mendova se mjaftonte të kthehesha 180 gradë dhe çdo gjë merrte fund. Por një plazh i tërë që frëgëllonte nga dielli ngjishej pas meje. Bëra disa hapa drejt burimit. Arabi nuk lëvizi. Megjithatë ai ishte mjaft larg. Ai dukej sikur qeshte, ndoshta për shkak të hijeve që i binin mbi fytyrë. Prita. Nxehtësia e diellit po më përvolonte faqet dhe ndjeva bulza djerëse të më mblidheshin mbi vetulla. Dielli ishte si atë ditë kur varrosa maman dhe si atë herë, veçanërisht balli më dhimbte, e të gjitha venat rrihnin fort në lëkurë. Nuk mund ta duroja më përvolimin e diellit dhe bëra një hap përpara. E dija që ishte marrëzi, se një hap nuk më shpëtonte dot nga dielli, por bëra një hap, vetëm një hap përpara. Këtë herë arabi, pa luajtur nga vendi, nxori thikën dhe e drejtoi nga dielli. Drita vërshoi mbi çelik, sikur të ishte një thikë e madhe e shndritshme që më prekte në ballë. Po në atë çast, djersa e mbledhur mbi vetulla, rodhi një herësh sipër kapakëve dhe i veshi me një perde të ngrohtë të dendur. Sytë mu verbuan nga kjo perde lotësh e kripe. Ndjeja vetëm goditjet e diellit mbi ballë dhe në mënyrë të turbullt tehu në thikës para fytyrës sime. Kjo shpatë përvëluese gërynte qerpikët e mi dhe gërmon të sytë që më dhembnin. Pikërisht atë herë gjithçka u lëkund. Nga deti erdhi një afsh i dendur e përvëlues. Mu duk si kur qielli u hapi tëri, e prej ti nisi të bjerë një shi zjarri. U tendose i tëri dhe shtrëngova dorën bi revolver. Këmbza u bind, prejka trupin e lëmuar të qytës, dhe pikërisht aty, në zhurmën e thate shurdhuese filloi gjithçka. Shkunda djersën dhe diellin. Kuptova se kisha prishur ekuilibrin e ditës, qetësinë e veçantë të plazhit ku kisha qenë i lumtur. Atëherë qëllova dhe katër herë të tjera mbi një trup të pajetë, ku plumbat humbitnin pa u parë. Ishin si katër trokitje të shkurtra në portën e fatkeqësisë. I huaj, pjesa e dytë. Me një herë pas arrestimit, më morëm shumë herë në pyetje, por ishin hetime identiteti që nuk zgjatën shumë. Herën e parë duke si kur çështja ime nuk i intereson të askujt në komisariat. Mirë po, 8 ditë më vonë, hetuesi më vështroj me kureshtje. Si për fillim më pyeti e emrin, adresën, profesionin, ditën dhe vendin e lindjes. Pastaj deshi të dinte nëse kisha gjetur avokat. I thash se jo dhe pyeta nëse ishte domosdoshmërisht e nevojshme të kisha një të tillë. Përse? Ju përgjigja se çështja ime më dukej shumë e thjeshtë. Ai buzqeshi dhe tha: "Ky është një mendim, megjithatë e kërkon ligji. Po të mos merrni avokat, ne do t'ju caktojmë një që ta kryej këtë detyrë." Mu duk gjë shumë e mirë që drejtësia merrte përsipër këto vogëlsira. Ja thash. Më miratoi dhe përfundoi se ligji ishte i drejtë. Në fillim nuk e mora seriozisht.
Ai më priti në një dhomë të veshur me perde. Mbi tavolinë ndodhej vetëm një llamë që ndriçonte koltukun ku më uli mua, ndërkohë që ai vetë rrinte në errësirë. Kisha lexuar në libra një përshkrim të tillë dhe gjithë kjo më duk si lojë. Mirë po, pas bisedës sonë, vështrova dhe pash një burrë me tipare të holla, sy të kaltër të mbyllur me mustaqe të gjata gri dhe flokë të dendur, thuajse të bardhë. Mu duk shumë i arsyeshëm dhe me një fjalë, simpatik, pavarësisht nga disa tike nervore që i tërhiqnin gojën. Kur po dilja gati sa si zgjata dorën, por u kujtova në çastin e duhur se kisha vrarë një njerëz. Të nesër më një avokat erdhi në burg të më takoj. Ai ishte i shkurtër e topolak, mjaft i ri, flokë të lëpira mirë pas kope. Pavarësisht nga vapa, unë isha me mëngë të përveshur. Ai mbante një kostum të errët, jakë të përthyer dhe kravatë të çuditshme me vija të gjera, të zeza e të bardha. Pasi la mbi shtratin tim çantën që kishte nën sqetull, u prezantua dhe më tha se kishte studiuar dosjen time. Çështja ime ishte delikate, por ai s'kishte asnjë dyshim për suksesin nëse unë do të kisha besim tek ai. E falenderova dhe ai më tha: "Të hym në thelb të çështjes." Ul mbi shtrat dhe më shpjegoi se ishin informuar mbi jetën time private. Kishin mësuar se nëna sapo më kishte vdekur në azil. Kishin pyetur në Marengo. Instruktorët kishin marrë vesh se isha treguar i pandjeshëm ditën e varrimit të mamas. "E kuptoni," më tha avokati. "Nguroj t'ju pyes për një gjë të tillë, por ka shumë rëndësi. Dhe do të ishte një goxha argument për palën ekzistuese po të mos ditë përgjigjem." Ai donte që ta ndihmoja. Më pyeti nëse kisha qenë i pikëlluar atë ditë. Kjo pyetje më habiti pamas dhe më dukej se do të kisha nguruar shumë, po të më ishte dashur t'ja bëja ndokujt. Megjithatë, i thash se isha pak i çmosur me pyetje rreth vetes dhe se kisha të vështirë t'i japja të dhëna. Padyshim, maman e doja shumë, por kjo s'donte të thoshte asgjë. Të gjithë njerëzit me mende kishin dëshiruar pak a shumë vdekjen e njerëzve të tyre të dashur. Këtu, avokati më preu fjalën, u duk shumë i shqetësuar. Më kërkoi t'i premtoja se nuk do ta thosha një gjë të tillë në sallë dhe as për parahetuesit. Megjithatë, unë i shpjegova se kisha një natyrë të tillë që nevojat fizike më ngatëronin shpesh ndjenjat. Ditën kur varrosa maman, isha shumë i lodhur dhe kisha gjumë. Kështu që nuk e kuptova se ç'po ndodhte. Një gjë mund ta thosha me siguri, që do të më pëlqente që mamaja të mos vdiste. Por avokati im nuk duke i kënaqur. Ai më tha: "Kjo nuk mjafton." Ai u mendua. Më pyeti nëse mund të thosha që atë ditë i kisha mposhtur ndjenjat e mia të natyrshme. I thash jo, sepse s'është vërtet. Më pa në mënyrë të çuditshme, thua se i vinte ndot nga unë. Më tha thuajse me liksi që sido që të ndodhte, drejtori dhe personeli i azilit do të merreshin si dëshmitar dhe se mund të ma punonin keq. I vura në dukje se kjo histori nuk ishte lidhje me çështjen time, por ai më përgjigj se ishte e dukshme që s'kisha patur kurrë punë me drejtësi. U largua i zemëruar. Do të desha ta mbaja, t'i shpjegoja që dëshiroja simpatinë e tij, jo për të më mbrojtur më mirë, por si të them, në mënyrë të natyrshme. Por më tepër e shihja që e vija në siklet. Ai s'më kuptonte dhe më mbante pak i nat. Kisha dëshirë të pohoja se isha si gjithë të tjerët, plotësisht si gjithë të tjerë. Por në fund të fundit, e gjitha kjo s'kishte ndonjë dobi të madhe, dhe unë hoqa dorë thjesht për dembellëmë. Pas pak më morën përsëri përpara hetuesit. Ishte ora 2 pasdites dhe kësaj radhe zyra e tij ndriçonte në dritën që depërtonte me lehtësi nga perdja e tylit. Bënte shumë vap. Ai më tha të ulësha dhe me shumë mirësjellje. Më pohoi se avokati im nuk kishte mundur të vinte, se i kishte dalë diçka e paparashikuar. Por unë kisha të drejtë mos ju përgjigjesha pyetjeve të tij dhe të prisja që avokati im të ishte i pranishëm. I thash se mund të përgjigjesha edhe duke qenë vetëm. Ai preku me dorë një çelës mbi tavolinë. Një sekretar gjyqi në moshë të re zuri vend thuajse ngjitur pas meje. U rehatuam që të dy në koltuk. Filloi hetimi. Në fillim më tha se më përshkruani si njëri të heshtur dhe me karakter të mbyllur, dhe donte të dinte ç'mendim kisha unë për këtë. U përgjigja: "Nga që s'kam ndonjë gjë të madhe për të thënë, prandaj hesht." Ai buzëqeshi si herën e parë. Pranoi se ishte arsye më goditur dhe shtoi: "Por më tepër kjo s'ka asnjë rëndësi." A i heshti, më vështroj dhe ungrit befas për të më thënë me nëzitim. "Jeni ju, a i që më interesoni." Nuk e kuptova mirë se ku e kishte fjallën dhe nuk thash gjë. "Ka gjëra," shtoja i, "që nuk arriti kap në lëvizjet tuaja.
jam i sigur se do të më ndimoni t'i kuptoj. I thash se çdo gjë ishte shumë e thjeshtë. Ai më nxiti t'i përshkruaja atë ditë. Unë i përshkrova ato që i kisha treguar. Raimondin, plazhin, larjen në det, grindjen, përsëri plazhin, burimin e vogël diellin dhe pesë të shtënat me revole. Në çdo fjali ai thoshte: "Mirë, mirë." Kur arrita tek trupi i shtrirë, ai ja provoi duke thënë: "Po." U lodha duke i përsëritur të njëjtën histori dhe më dukej se kurrë nuk kisha folur kaq shumë. Pas një heshtjeje, u ngrit dhe më tha se donte të më ndihmonte, se i kisha ngjallur interes dhe se me ndihmën e Zotit, ai do të bënte diçka për mua. Por më parë donte të më bënte edhe disa pyetje. Pa e zgjatur, më pyeti në e doja maman. I thash po, si të gjithë njerëzit. Dhe sekretari që deri atëherë shtypte ritmikisht në makinë, me sa duket u ngatërua mbi tastier, sepse u ndje keq dhe u detyrua të kthehej mbrapsht. Pa ndonjë lidhje logjike të dukshme, gjykatësi më pyeti atëherë nëse kisha qelluar 5 herë radhasi. U mendova dhe saktësova se kisha qelluar një herë në fillim, dhe pas disa sekondash, 4 të shtëna të tjera. Përse pritet midis të shtënës së parë dhe të dytë, tha ai atëherë. Përsëri kujtova edhe një herë plazhin e kuq dhe ndjeva në ballë për vëlimin e diellit. Por kësaj radhe nuk u përgjigja. Gjatë kohës që ndenja në heshtje, gjykatësi u duk i shqetësuar. U ul kruajti kokën, mbështeti bryllat mbi tavolinë dhe u përkul drejt meje me një pamje të çuditshme. Përse? Përse qelluat mbi një trup të shtrirë për tokë? Edhe kësaj nuk dita t'i përgjigjem. Gjykatësi kaloi dorën mbi ballë dhe përsëriti pyetjen me zë pak të prishur. Përse? Duhet të më thoni, përse? Unë vazhdoja të heshtje. Papritmër sa ju ngrit, eci me hapa të gjatë drejt cepit të zyrës dhe hapi një sirtar skedari. Që andej nxori një kryq të argjend, që e tunte duke ardhur drejt meje. Me zë krejt të ndryshuar, thuajse të dridhur, bërtiti: "A e njihni ju këtë?" Thash po, sigurisht. Atëherë më thash shpejt e tër pasion, sa ai besonte tek Zoti, se ishte i bindur që asnjëri nuk mund të ishte aq fajtor, sa që Zoti të mos ta falte. Por për këtë duaj që çdo kush të pendohej e të bëhej si fëmia që ka shpirtin të hapur e të gatshëm të pranoj gjithçka. Ai vare i tërë mbi tavolinë, tunte kryqin thuajse si për kokës sime. Me thënë të vërtetën, e kisha ndjekur me shumë vështirësi arsyetimin e tij, sepse së pari kisha nxet dhe se në zyrën e tij kishte miza të mëdha që vinin e më ndaleshin mbi fytyrë. Dhe pastaj e kisha edhe ca si frikë. Në të njëjtën kohë e dija që ishte diçka qisharake pasi krimineli isha unë. Megjithatë ai vazhdoi. Pak a shumë kuptova se sipas tij nuk kishte vetëm se një pikë të errët në pohimin tim, fakti që kisha pritur për të qelluar për herë të dytë. Këtë ai nuk e kuptonte dot, se sa për të tjerat çdo gjë ishte në rregull. Sa do t'i thoshe që ai ngulte këmbë më kot, ai veprim nuk kishte ndonjë rëndësi. Por ai më preu fjalën, e donte të më binte për herë të fundit. Dhe duke mbajtur trupin drejt më pyeti nëse besoja te Zoti. Ju përgjigja se jo. U ul duke turfulluar nga inati. Më tha se ishte e pamundur, se të gjithë njerëzit besonin tek Zoti, madje edhe ata që dilnin nga udha e tij. Kjo ishte bindje e tij, e nëse ndonjëherë do ta vinte në dyshim këtë bindje, jeta e tij atëherë nuk do të kishte më kuptim. Mos doni, klithi ai, që jeta ime të mos ketë kuptim. Për mendimin tim, kjo ishte punë e ti, dhe ja thash. Duke u zgjatur mbi tavolin, a i afronte Krishtin para syve të mi, dhe të qirej si i marrë. Unë jam i krishterë, unë i kërkoj fali këti këtu për gabimet e tua. E si është mundur të mos besosh se a i ka vuajtur për ty? Vura re se më drejtohej me ti, por s'mundesha më. Va pasa vinte e shtohej. Bëra si kur aprovova si që bëj gjithmonë kur kam dëshirë të heqë qafe dikë që me zije dhe gjoj. Për çudin time, a i u hodhë për pjetë nga gëzimi. E sheh, thoshtë a i, ti beson apo jo, e ti do t'ja hapësh zemrën ati. Sigurisht, unë përsëri thash jo. A i u lëshua në koltukë, duke shumë i lodhur. Qëndroj i heshtur për një qast, ndërsa makina që s'kishte reshtur së ndjekur i dialogun vazhdon të endit të shkruan të frazat e fundit. Pastaj më vështroj me vëmendje dhe pak si me trishtim. Murmuriti: "S'kam par kur shpirt më të ngurtë se juaj. Kriminalët që kanë ardhur tek unë kanë qarë për para këti mëshirimi të dhimbjes." Ishe gati t'i përgjigjesha se kjo ndodhte pikërisht sepse ishin kriminal.
por mendova se edhe unë isha si ata. Ishte një mendim me të cilin nuk po mësohesha dot. Atëherë gjykatësi u ngrit në këmbë si për të thënë se hetimi mbaroi. Me pamje të lodhur më pyeti edhe një herë nëse më vinte keq për atë që kisha bërë. U mendova dhe i thash se më tepër ndjeja një farë mërzie sesa keqardhje të vërtet. Pata përshtypjen se nuk më kuptonte. Por atë ditë gjërat nuk shkuan më tej. Më pas u takova shpesh me hetuesin, vetëm se çdo herë isha i shoqëruar nga avokati im. Mjaftoheshin vetëm me sqarime mbi disa pika të deklaratave të mia të mëparshme. Ose gjykatësi diskutonte me avokatin mbi akt akuzën. Në fakt, ata nuk merreshin kurrë me mua në ato çaste. Sidoqoftë, ca nga ca toni i hetimeve ndryshoi, duke se gjykatësi nuk interesoi më për mua dhe se kishte mbyllur çështjen time në një farë mënyre. Nuk më foli më për Zotin dhe unë se pash më të nxehur si ditën e parë. Kështu që biseda tona u bën më të përzemërta. Disa pyetje, një bisedë shkurtër me avokatin tim, hetimet mbaronin. Çështja ime po ndiqte rrjedhën e vet, sipas shprehjes që përdorte hetuesi. Nga një herë kur biseda kishte karakter të përgjithshëm, më përzienin edhe mua. Fillova të marr frymë. Gjatë gjithë atyre orëve askush nuk sillej keq me mua. Çdo gjë ishte kaq natyrshme, e rregulluar kaq mirë dhe e luajtur me kaq thjeshtësi, saqë pata përshtypjen që sharaki se isha i familjes. Dhe pas 11 muajsh që zgjati ky hetim, mund të them se çuditesha që nuk kisha ndier ndonjëherë gëzim të tillë, si ai i atyre çasteve, të pakta, kur gjykatësi më përcilte deri tek dera e zyrës së tij, duke më rënë në supë, duke më thënë me pamje të përzemërt: "Mbaroj për sot, Zoti Antikrist." Pastaj më dorëzoni në duart e xhandarëve. Ka gjëra për të cilat s'kam dashur kurrë të flas. Kur hyra në burg në krye të pak ditëve, kuptova se nuk do të doja të flisja për këtë pjesë të jetës sime. Më vonë kësaj ndjenje nuk i dhash më rëndësi. Në të vërtetë gjatë ditëve të para nuk më dukej vetja si burgosur, sikur diçka do të ndodhte. Gjithçka filloi vetëm pas vizitës së parë të vet me të Marijes. Nga dita kur mora letrën e saj, ajo më thoshte se nuk e lejonin më të vinte pasi nuk ishte gruaja ime. Nga ajo ditë, ndjeva se qelia ishte shtëpia ime, dhe se jeta ime ishte ndalur aty. Ditën e arrestimit më mbyllën në fillim në një dhomë ku kishte shumë të burgosur, pjesa më e madhe arab. Ata qeshën kur më panë. Pastaj më pyetën se çfarë kishte bërë. U thash se kisha vrarë një arab dhe ata nuk u ndjen. Pas pak ra mbrëmja, ata më shpjeguan si ta rregulloja rrogozin ku duhet të flija. Duke rrotulluar një cep, mund të sajoje një astë. Gjatë natës, tartabiqet më rendnin mbi fytyrë. Disa ditë më vonë, më izoluan në një qeli ku flija mbi një shtrat dërase. Kisha një govat për të kryer nevojat dhe një legen hekuri. Burgu ndodhej në pjesën e sipërme të qytetit dhe nga një dritare vogël mund të shihja detin. Një ditë, ndërsa isha kapur pas hekurave me fytyrë të nderë drejt dritës, hyri një roje dhe më tha se kisha një vizitë. Mendova se ishte Maria, ishte pikërisht ajo. Për të shkuar në sallën e takimeve, kalova nëpër një korridor të gjatë, pastaj një shkallë dhe në fund një korridor tjetër. Hyra në një sallë shumë të madhe të ndryshuar nga një dritare e gjerë. Dy kangjella e ndanin sallën për së gjati në tri pjesë. Pjesa e mesit, prej 8 deri 10 metra, që ndodhej midis dy kangjellave, ndante vizitorët nga të burgosurit. Pash Marien përballë meje me fustanin me vija dhe fytyrën e nxirë. Nga ana ime kishte një 10 të burgosur, shumica arabe. Maria ishte rrethuar nga gra arabe dhe ndodhej midis dy vizitorësh, një plakë të shkurtër me buzë të shtrënguara, të veshur me të zeza, dhe një gruaja të shëndosht, kokë zbuluar, që fliste me zë të lartë dhe bënte shumë lëvizje. Për shkak të largësisë midis kangjëllave, vizitorët dhe të burgosurit ishin të detyruar të flisnin me zë të lartë. Kur hyra zhurma e zërave që ushtinte midis mureve të zhveshura të sallës, drita e fortë që derdhej nga qielli mbi xhamat dhe shpërthente në sallë, sikur më trullosën. Qelia ime ishte më e qetë dhe më e errët. Mu deshën disa sekonda për të mësuar. Megjithatë, arrita të shqua çdo fytyrë veç e veç, me qartësi si në mes të ditës. Vurare se një roja rinte ulur në fund të korridorit midis dy kangjëllave. Pjesa më e madhe të burgosurve arab si dhe pjestarve e familjeve të tyre rinin të përkullur përballë njëri tjetrit. Ata nuk bërtisnin.
Në ato rëmuj arinin të merreshin vesh, edhe pse flisnin me zë të ulët. Mërmëritjet e tyre të mbytura, që fillonin me ton të ulët, krijonin një bas shoqërues për bisedat që shkëmbeheshin sipër kokave të tyre. Të gjitha këto i vura re shumë shpejt, duke shkuar drejt Marijes. Mbështetur pas kangjëllave, ajo më buzëqeshte me gjithë fytyrën. Mu duk shumë e bukur, por s'kisha si t'ja thosha. "Ç'kemi?" më tha me zë të lartë. "Ja, ç'të kemi? Je mirë, s'ke nevojë për gjë." "Jo, jo, s'kam nevojë." Ne heshtëm dhe Maria vazhdonte të buzëqeshte. Gruaja e shëndosh, u lërinte në drejtim të fqinjit tim. Duhet të qej shoqi, një trup madh bjond me shikim të çiltër. Qe vazhdimi një bisede të filluar më parë. Zhana nuk deshta merte, bërtista ajo me sa kishë në kohë. "Po, po," i thoshte buri. "I thashtë do t'a merje ti për sëri kur të dilje, por ajo s'deshi t'a marë." Maria bërtiti nga krahu i saj, se Raimondi më o dërgonte të fala, dhe unë i thash, "Faleminderit," por zëri i më mbyt nga i fqinjit që pyeti nëse ishte mirë. Gruaja e ti qeshi duke thënë se, kur nuk ishtë qënë më mirë. Fqinji im në të majtë, një djaloshi shkurtër me duar delikate, nuk thoshte asgjë. Vura re se si ndodhej përballë plakës dhe që të dy ja kishin ngulur syt njëri tjetrit, por nuk munda t'i vëzhgoj më gjatë sepse Maria bërtiti se duhej shpresuar. I thash, "Po," ndërkohë shihja dhe kisha dëshirë t'i përkëdhelja supët që i dilin nga fustani. Kisha dëshirë për atë fustan të hollë dhe nuk e kisha të qartë se ç'duhej të shpresoja përveç ti. Por me siguri dhe Maria këtë gjë donte të më thoshte, sepse buzëqeshte vazhdimisht. Nuk shihja tjetër veç shkëlqimit të dhëmbëve dhe rrudhave të vogla poshtë syve të saj. Ajo bërtiti prapë. "Do të dalësh dhe do të martohemi," u përgjigja. "Vërtet?" Por ishte sa për të thënë diçka. Atëherë ajo tha shpejt e me zë shumë të lartë se po, se do të merrja pafajsinë dhe do të shkonin përsëri për t'u larë në plazh. Por gruaja tjetër u lërinte nga ana e saj dhe thoshte se kishte lënë një shport në hyrje. Ajo numëronte gjërat që kishte vënë brenda. Duheshin kontrolluar sepse kushtonin shtrenjtë. Fqinji im nga krau tjetër dhe ëma vështronin njëri tjetrin pareshtur. Mërmërimet e arabëve vazhdonin poshtë nesh. Jashta dukej sikur drita binte më me forcë mbi dritare. Nuk ndihesha mirë dhe do të doja të largohesha. Zhurma më lodhte. Por nga ana tjetër doja të rija ende me Maria. Nuk e di sa kohë kaloi. Maria më fole për punën e saj, dhe ajo buzëqeshte pa pushim. Mërmërimat, britmat, bisedat ndërthureshin. I vetmi ishull qetësie ndodhej pranë meje, ku ishin djaloshi i shkurtër dhe plaka, të cilët vazhdonin të vështronin njëri tjetrin. Pak nga pak i larguan arabët. Sa po iku i pari, thuaj se të gjithë heshtën. Plaka e shkurtër u afrua tek hekurat dhe po në atë çast një roje ja bëri me shenjë të birit. Ai i tha, "Mirupafshi mama." Dhe ajo e kaloi dorën midis dy hekurave për t'i bërë një shenjë të ngadalt dhe të zgjatur. Ajo doli ndërkohë që një burr po hynte me kapele në dorë dhe po zinte vendin e saj. Futon një të burgosur dhe ata filluan të flasin me gjallëri, por me zë të ulët, sepse dhoma kishte rënë përsëri në heshtje. Erdhën të marrin fqinjin tim në të djathtë, dhe shoqja i tha pa ulur zërin, sikur të mos e kishte vënë re se nuk qe më nevoja të bërtiste. "Shiko veten dhe kujdes." Pastaj erdhi rada ime. Maria bëri me shenjë se më puthte. Ktheva edhe një herë kokën para se të largohesha. Ajo nuk lëviste nga vendi, me fytyrën ngjeshur pas kangjëllës dhe të njëjtën buzëqeshje të ngrirë. Ajo më shkroi disa ditë më vonë, dhe qysh nga ai çast, filluan ato gjëra për të cilat nuk kam dashur kurrë të flas. Sidoqoftë, nuk duhet zmadhuar, dhe unë e kam patur më të lehtë se të tjerët. Në fillim të burgimit, gjëja më e rëndë që, se unë kisha mendimet e një njeriu të lig. Për shembull, më lindte të dëshira të gjendesha në një plazh dhe të zbrisja drejt detit. Kur parafytyroja zhurmën e valve të para në shputat e këmbëve, trupin që futej në ujë dhe lehtësimin që gjeja aty, papritmas ndjeja ngushtinë e mureve të burgut. Por kjo zgjati vetëm disa muaj. Më pas pata vetëm mendime prej të burgosuri. Prisja shëtitjen ditore që bëja në obor, ose vizitën avokatit tim. Pjesën tjetër të kohës e shtyja mjaft mirë. Kam menduar shpesh se po të isha i detyruar të jetoja në trungun e një pemë të tharë të mos bëja gjë tjetër vetë se të vështroja majën e qiellit sipër meje,
do të isha mësuar ca nga ca. Do të rria në pritje të fluturimeve të zogjive apo të takimeve të reve, si që rria këtu në pritje të kollareve të çuditshme të avokatit tim, dhe si që prisja me durim deri të shtunën, në një bot tjetër, për të shtrënguar trupin e Marijes në krahët e mi. Por, po ta mendoje mirë, unë nuk isha në një pemë të tharë. Kishte më fat zinjë se unë. Më kujtohet një thënie mamas, të cilën ajo e përsëriste shpesh, se njeriu mësohet me çdo gjë. Për më tepër, unë nuk shkoja kaq larg zakonisht. Muajt e parë kanë qenë të vështirë, por pikërisht përpjekja që duhet të bëja më ndihmoi të kapërcej. Për shembull, isha e shqetësuar nga dëshira që kisha për grua. E natyrshme, isha i ri. Nuk mendoja kur për Marien në veçanti, por mendoja aq shumë për një grua, për gratë, për të gjitha ato që kisha njohur, për rrethanat në të cilat i kisha dashuruar, sa që qelia ime mbushej me fytyrat e tyre, e mbarsej me dëshirat e mia. Nga një anë kjo më çekuilibronte, nga ana tjetër, shtyja kohën. Kisha arritur të fitoja simpatinë e oficerit të rojes që shoqëronte guzhinjerin kur ndante drekën. Ai më foli i pari për gratë. Më tha se ishte gjëja kryesore për të cilën ankoheshin të tjerët. I thash se dhe unë isha si ata dhe se ky tretim më duke i pa drejt. Por, më thaj, pikërisht për këto ju fusim në burg. Si, për këto? Sigurisht, kjo është liria. Juve ju heqin lirin. Se kisha menduar kur një gjithë të tjilë. E mbështeta. Është e vërtet, i thash, si mund të quhen ndryshe në dëshkim. Po, ju i kuptoni gjërat. Ju, të tjerët jo. Por ata lehtësohen vetë. Pastaj roja iku. Ishte edhe problemi i cigareve. Kur hyra në burg, më morën rripin e mesit, lidhësa të këpucëve, kollaren dhe gjithë çfarë kisha në përxhepa, veçanërisht cigaret. Sapo më futën në qeli, kërkova të mikthenin, por më thanë se ishte ndaluar. Ditët e para qenë shumë të vështira. Ndoshta kjo më vrau më shumë se çdo gjë. Thithja ashkla druri që shkulja nga dorasët e shtratit. Gjatë gjithë ditës kisha një ndjenjë të vazhdueshme përzierje. Nuk e kuptoja përse, nuk më lejonin diçka që nuk i bënte keq askujt. Më vonë kuptova se edhe kjo bënte pjesë në ndëshkim. Por në atë kohë isha mësuar të mos pija më cigare, dhe kjo nuk përbënte më një ndëshkim për mua. Me përjashtim të këtyre shqetësimeve, nuk isha dhe aq për të qarë hallën. E gjithë puna ishte si të shtyja kohën. Arrita të mos e ndjej më fare mërzin nga momenti kur mësova si të merrem me kujtime. Nga njëherë fillova të mendoja për dhomën time, dhe i bija rreth e qark duke sjell ndërmend të gjitha gjërat që ndodheshin aty. Në fillim e bëja shpejt, por sa herë që rifilloja, e zgjasja më shumë. Sepse sillja ndërmend çdo mobilje, e për secilën prej tyre, çdo send që ndodhej aty. E për çdo send, të gjitha detajet. E për çdo detaj, të gjitha larzime, krisjet, apo cepat e ciflosura, ngjyrën dhe sipërfaqen e tyre. Ndërkohë mundohesha të mos e humbisja fillin e inventarit tim, të bëja një numërim të plot. E bëja kaq mirë sa që pas disa javësh mund të kaloja orë të tëra, vetëm duke numëruar ç'kishte në dhomën time. Kështu, sa më shumë mendoja, aq më shumë gjëra të panjohura e të harruara nxjerrja nga kujtesa ime. Atëherë kuptova se një njeri që kishte jetuar vetëm një ditë mund të kalonte pa vështirësi 100 vjet burg. Ai do të kishte aq kujtime sa për të mos u mërzitur. Nga një anë kishte edhe kjo të mirën e vet. Pastaj ishte edhe problemi i gjumit. Në fillim flija keq natën e as pak ditën. Ca nga ca natën filloja të bëj gjumë më të mirë e arrija të flija madje edhe ditën. Mund të them se gjatë muajve të fundit flija 16 deri në 18 orë në ditë. Më mbeteshin 6 orë për të kaluar me vaktet, nevojat e përditshme, kujtimet e mia, historinë e Çekoslovakut. Midis kashtës së dyshekut dhe dërasave të shtratit, kisha gjetur në fakt një copë të vjetër gazete, thuajse të ngjitur pas pëlhurës të zverdhur dhe të holluar. Aty bëhej fjalë për një ngjarje që i mungonte fillimi, por që duhet të kishte ndodhur në Çekoslovaki. Një njeri ishte larguar nga një fshat çek për të vënë pasuri. Pas 25 vitesh, ai kthehet i pasur bashkë me të shoqen dhe një fëmijë. E ëma dhe motra kishin një hotel në fshatin e tyre të lindjes.
Për t'i befasuar, a i la gruan dhe fëmijën në një ndërtes tjetër dhe shkoj të kë ama, e cila nuk e njohu kur e pa. I shkoj ndërmen të zinë të një dhomë si për të bërë shaka. U të rëgoj të holat. Natën, e ama me të motrën e vranë duke e goditur me qekic për ta vjedhur dhe ja hodhën trupin në lumë. Në mëngjes e erdhi e shoqja dhe duke mos ditur që kishtë njarë, u kishtë të rëguar identitetin e udhëtarit. E ama vari vetën, e motra u hodhë në pusë. Mudesht ta lexoja këtë histori me mira herë, dhe e pabesueshme edhe e natyrshme. Sidoqoftë më duke se udhëtari ja bëri vetes, e se nuk duhet bërë kur shaka. Kësisoj me orët e gjumit, kujtimet, leximin e ngjarjes, ndryshimin e ditës e të hijes, koha kaloi. Pa ta lexuar diku se në burg arrije të humbisje nocionin e kohës. Por kjo nuk ishte ndonjë domethënie të madhe për mua. Unë ende se kisha kuptuar se si ditët mund të jenë të gjata e të shkurtra në të njëjtën kohë. Të gjata sigurisht për të jetuar, por kaq të zgjatura sa që arrinin të kapërcenin mbi njëra tjetrën. Ato humbitnin në emrin e tyre. Fjalët dje dhe nesër ishin të vetmet që kishin kuptim për mua. Një ditë kur Roja më tha se ishin bërë 5 muaj që gjendesha aty, unë i besova por nuk e kuptova. Për mua ishin gjithmonë e njëjta ditë që vështronte në qelinë time. Dhe të njëjta detyra që kryeja. Atë ditë pasi iku Roja, u pash te gaveta për hekuri. Mu duk se fytyra ime mbetej serioze, edhe kur mundohesha t'i buzqeshja. E tunda fort para fytyrës. Buzqesha por ajo ruante të njëjtën pamje të vrazhë dhe të trishtuar. Dita po mbaronte dhe erdhi ora për të cilën nuk dua të flas. Ora pa emër. Kur zhurmat e mbrëmjes të kateve të burgut ngriheshin larë si një kortesh heshtjeje. U afrova te Baxha për të soditur edhe një herë portretin tim në reflekset e fundit të dritës. Ai qëndronte njësoj. Serioz. E çfarë ka për të çuditur? A nuk isha dhe unë i tillë në atë çast? Por në të njëjtën kohë, për herë të parë gjatë gjithë atyre muajve, dëgjova qartë tingullin e zërit tim. E njoha nga ngjashmëria me zërin që më kumbonte tashmë prej aq e aq ditësh në vesh, dhe e kuptova që gjatë gjithasaj kohë kisha folur me veten. Më erdhi ndërmend ato që më tha infermierja në varrimin e mamas. Jo, s'kishte asnjë rrugdalje, dhe askush nuk mund ta marrë me mend se çdo të thotë të kalosh mbrëmjet në burg. Mund të them se në fakt vera ja zuri shumë shpejt vendin verës. E dija se me ardhin e rrymave të parë të nxehta, diçka e re do të ndodhte për mua. Çështja ime ishte lënë për seancën e fundit të trupit gjykues, dhe kjo seancë do të përfundonte bashkë me muajin qershor. Diskutimet u hapën kur jashtë dita ishte plot diell. Avokati më kishte siguruar se ato nuk do të zgjasnin më shumë se 2 apo 3 ditë. Për më tepër, shtoi ai, trupi gjykues nxiton sepse çështja juaj nuk është më e rëndësishme se zonat. Menjëherë pas jush, ka një rast atë vrasje për të gjykuar. Në orën 7:30 të mëngjesit, erdhën të më marrin në makinën e burgut për të më çuar në gjykatë. Të dy xhandarët më futën në një dhomë të vogël që binte era burg. Ndenjëm ulur pranë një dere, nga ku dëgjoheshin zëra, thirrje, zhurma karrigësh. Një rëmuj që më kujtonte festat e lagjes, ku pas koncertit rregulloi salla për të vallëzuar. Xhandarët më thanë se duhej pritur trupi gjykues dhe njëri prej tyre më zgjati një cigare që unë se pranova. Pas pak ai më pyeti nëse më kishte zënë data. I thash se jo, dhe madje në një farë kuptimi më interesonte të shihja një proces gjyqësor. Nuk isha patur kurrë rast në jetën time. Po, tha xhandari tjetër, por me kohë mërzitesh. Pas pak në dhomë kumboj një tringëllim zileje. Atëherë më hoqën prangat. Hapën derën dhe më ullën në bankën e të akuzuarve. Salla ishte plotë për plotë. Dielli depërtonte vende nga që penat dhe ajri ishte mbytës. Xhamat ishin të mbyllur. Ula dhe xhandarët më rrethuan. Vetëm në atë çast, vura re një radhë fytyrash para meje. Të gjithë më vështronin. E kuptova që qenë gjykatësit. Por nuk mund të them se çfarë i dallonte njërin nga tjetri. Pata vetëm këtë përshtypje. Ndodhesha përpara një ndenjëse në tramvaj, dhe të gjithë këta udhëtar anonim përgjonin të porsa ardhurin për të kapur diçka e ta vinin në lojë. E di mirë që kjo ishte një marrëzi, pasi ata nuk ishin në kërkim të shakave, por të krimit. Megjithatë nuk ka ndryshim të madh, dhe tek e fundit ky mendim më erdhi.
Isha disi trullosur nga gjitha jo turm që ndodhi në atë sal të mbyllur. I hodha përsëri një sy auditorit dhe nuk dallova as një fytyrë. Më duket se fillimisht nuk e pata kuptuar, se të gjithë shtyeshin për të më parë. Zakonisht njerëzit nuk para ma vinin veshin. Mu desh pak përpjekje për të kuptuar që isha unë shkaku i gjitha saj trazie. I thash gjendarit, sa shumë njerëz? Ai mu përgjigj se shkaku që në gazetat dhe më tregoj një grup që rinte pra një tavoline poshtë bankës së gjykatësve. Ai më tha, i atë kjakë. Pyeta, kush? Dhe ai përsëriti, gazetat pra. Njihte njërin nga gazetarët, që në atë çast e vuri re dhe u drejtua nga ne. Ishte një burri i moshuar, simpatik, me fytyrë pak të ngërdheshur. Ai shtrëngoi dorën xhandarit me shumë përzemërsi. Më ra në sy në atë çast se të gjithë njerëzit takoheshin midis tyre, thërrisnin njëri tjetrin, bisedonin si në klub ku njerëzit e të njëjtit rreth ndjehen të lumtur kur takohen midis tyre. Kjo shpjegon dhe përshtypjen e çuditshme që më dukej vetja i tepërt, pak si jashtë loje. Megjithatë, gazetari mu drejtua duke buzëqeshur. Më tha se shpresonte që çdo gjë të shkonte mbar për mua. E falenderova dhe ai shtoi: "E dini, e kemi bërë bujt çështjen tuaj. Në ver gazetat shiten pak. Kishin vetëm ngjarjen tuaj dhe atë atvrasjen që vlenin diçka." Pastaj më tregoi një burrë të shkurtër në mes të grupit ku ndodhej pak më parë, që i ngjante një nuselare të vjamosur me syze të mëdha e skelet të zi. Më tha se ishte i dërguar i posaçëm një gazete pariziane. Ai nuk ka ardhur për ju posaçërisht, por me që është ngarkuar të raportoj për procesin e atvrasjes, i kërkuan të jap njëkohësisht telegrafisht çështjen tuaj. Edhe në këtë rast, për pak i falenderova. Por mendova se do të qesharake. Më bëri një shenjë të vogël miqësore me dorë dhe u largua. Pritëm edhe disa minuta. Avokati im bëriti, veshur me pelerinë, i rrethuar nga shumë kolegë të tjerë. Shkoi drejt gazetarëve, shtrëngoi duart. Ata bën shakara, qeshën dhe dukeshin se ndjeheshin mjaft mirë, deri në çastin kur u dëgjua tringëllima e zilës në sallë. Të gjithë u kthyen nëpër vende. Avokati im erdhi drejt meje, më shtrëngoi dorën dhe më këshilloi të përgjigjesha shkurt pyetjeve që do të më bënin, të mos veproja me kokën time, e sa për të tjerat, t'ia lija atij në dorë. Në të majtë dëgjova zhurmën e një karrike që të rriqej prapa dhe pash një burrë të gjatë, të hollë, veshur me të kuqe, me syze, që ulej duke palosur me kujdes pelerinën. Ishte prokurori. Njoftues gjyqi lajmëroi hyrjen e trupit gjykues. Po në atë sallë, dy ventilatorë të mëdhenj filluan të uturinë. Tre gjyqtar, dy me të zeza, i treti me të kuqe, hynë me dosje në duar dhe me hap të shpejtë, u drejtuan nga podiumi që dominonte sallën. Burri me të kuqe u ul në kolltukun e mesit. Vuri pelerinën para vetes, fshiu kokën e tij tullace me shami dhe deklaroi seancën e hapur. Gazetarët rinin gati me stilograf në dorë. Të gjithë kishin pamje moskokçarse dhe pak që sëndisëse. Megjithatë, njëri prej tyre, më i riu, veshur me triko gri e kravat blu, kishte lënë stilografin përpara vetes dhe më vështronte. Në fytyrën e tij pak asimetrike, nuk shihje, veç se dy sytë e tij, shumë të çelët, që më zhbirilonin me kujdes, pa shprehur asgjë të përcaktueshme. Pata përshtypjen e çuditshme, sikur po shikoja vetë. Ndoshta për këtë arsye, apo ndoshta nga që nuk i njihja rregullat e lojës, nuk e kuptova mirë se ç'ndodhi më vonë. Hedhjen e shortit të gjyqtarëve, pyetjet që kryetari i bëri avokatit, prokurorit dhe juristit. Çdo herë kokat e gjykatësve ktheheshin njëkohësisht nga trupi gjykues. Leximin e shpejtë të akt akuzës, ku dëgjova emra vendesh e njerëzish që nuk i njihja, dhe pyetjet të tjera që ju bën avokatit. Por kryetari tha se do të vazhdonte me thirrjen e dëshmitarëve. Ftuesi i gjyqit lexoi emra që më tërhoqën vëmendjen. Nga gjiri i këtij publiku para pak kohe anonim, pashë të ngrihen njëri pas tjetrit për të humbur pastaj përpara derës anësore. Drejtori dhe portieri i azilit, plaku Thomas Perez, Raimondi, Masoni, Salamano, Maria. Kjo ma bëri me shenjë, e shqetësuar. Habitesha se si nuk i kisha vënë re më parë, kur me të dëgjuar emrin, u ngriti fundit Celesta. Pran ti njoha grua në shkurtër të restorantit, me xhaketë dhe pamje të prerë të vendosur. Mi kishte ngulur sytë.
por nuk pata kohë të mendohesha më gjatë, sepse kryetari mori fjalën. Ai tha se tani do të fillonin diskutimet e vërteta, dhe se i dukej e kot ta aprosiste publikun të ishte i qetë. Sipas tij, ai ishte aty për të drejtuar në mënyrë të paanshme diskutimet e një çështje që donte ta trajtonte me objektivitet. Vendimi i juristit do të jepej me drejtësi, dhe në çdo rast ai do të zbraste sallën nëse ndodhte incidenti më i vogël. Vapa shtoi edhe shihja të pranishmit në sallë të bënin fresk me gazeta. Kjo shkaktonte një zhurm të lehtë të pandërprerë letre të zhubrosur. Kryetari bëri me shenjë dhe ftuesi i gjyqit solli tri freskore prej kashtit të thurur, që të tre gjyqtarët i futën më njëherë në përdorim. Më njëherë filloi marrja ime në pyetje. Kryetari më pyeti me qetësi të madhe, dhe madje mu duk mua me një farë përzemërsie. Më bën të lakoj përsëri identitetin tim dhe pavarësisht nga nervozizmi im, mendova se tek e fundit që diçka e natyrshme, sepse do të qejë gjë shumë e rëndë të gjykoj një njeri për një tjetër. Pastaj kryetari rifilloi të tregoj çka kisha bërë duke më drejtuar në çdo tre fjali duke më thënë: "Është kështu?" Unë çdo herë përgjigjisha: "Po, zoti kryetar, sipas udhëzimeve të avokatit tim." Kjo zgjati shumë sepse kryetari jepte mjaft hollësira gjatë tregimit. Gjatë kësaj kohe, gazetarët shkruanin. Ndjeja shikimet e më të riut prej tyre si dhe të gruas së shkurtër automate. Ndjenjësia e tramvajit ishte e tëra e kthyer në drejtim të kryetarit. Ky u kollit, shfletoi dosjen dhe u kthye nga unë duke bërë fresk. Më tha se tani do të më bënte pyetje që në dukje si përkisnin çështjes sime, por që ndoshta kishin mjaft lidhje. E kuptova se do të më fliste përsëri për maman dhe njëkohësisht ndjeva se kjo gjë më mërziste. Ai më pyeti pse e kisha futur maman në azil. Ju përgjigja se nuk kisha të holla për të paguar njëri që të kujdesej për të. Më pyeti nëse kjo gjë më kishte vrarë personalisht, dhe ju përgjigja se as unë e as mamaja nuk prisnim gjë nga njëri tjetri, madje nga askush tjetër, dhe se ishim mësuar që të dy me jetën e re që bënim. Atëherë kryetari tha se nuk donte të zgjati në këtë pikë, dhe pyeti prokurorin në kishte ndonjë pyetje tjetër për të më bërë. Ky i kthyer me kuriz nga unë, dhe pa mi hedhur syt, deklaroi se me lejen e kryetarit do të dëshironte të dinte nëse unë u ktheva tek burimi vetëm me qëllim që të vrisi arabin. "Jo," i thash. "Atëherë pse ishte i armatosur dhe kthehej pikërisht te ky vend?" I thash se ndodhi rastësisht. Dhe prokurori vuri në dukje me një ton të keq. "Kaq kisha tani për tani." Më pas çdo gjë ishte pak e ngatëruar, së paku për mua. Por pas disa përshpëritjesh vesh më vesh, kryetari deklaroi se seanca mbylli dhe rifillonte pas dite për të dëgjuar dëshmitarët. Nuk pata kohë të mendoja. Më morën, më hipën në makinën e të burgosurve dhe më çuan në qeli ku hëngra bukë. Kaloi shumë pak kohë, aq sa për ta kuptuar se isha i lodhur, kur erdhën e më kërkuan. Çdo gjë rifilloi dhe unë gjendesha në të njëjtën sallë, përballë fytyrave të njëjta. Vetëm të nxehtit ishte më i madh, dhe si me magji, të gjithë gjykatësit, prokurori, avokati im dhe disa gazetarë ishin pajisur me freskore kashte. Gazetari i ri dhe gruaja e shkurtër ishin ende aty, por ata nuk bënin fresk dhe vazhdonin të më vështronin në heshtje. Fshiva djersën që më mbulon të balin dhe o përmënda ku jam e përse jam kur dëgjova të thërisnin drejtorin e azilit. E pyetën nëse mamaja ankohej për mua dhe ai tha se po. Po kjo ishte edhe një mani e pleqve të azilit që ankoheshin për ta afërmit e tyre. Kryetari kërkoi me saktësi nëse ajo më qortonte që e kisha futur në azil dhe drejtori tha përsëri po. Por këtë radhë, ai nuk shtoi gjë tjetër. Një tjetër pyetje ai ju përgjigj se ishte befasuar me qetësinë time ditën e varrimit. E pyetën se ç'kuptonte me fjalën qetësi. Atëherë drejtori shikoi majat e këpucëve dhe tha se unë nuk kisha dashur ta shihja maman dhe se nuk kisha qarë as edhe një herë të vetme. Dhe se isha larguar me një herë pas varimit. Pa një përshpirtje mbi varin e saj. Ishte befasuar edhe me diçka tjetër. Një nëmpunës i ceremonive mortore i kishtë thënë se unë se dia moshën e mamas. Pas një qasti heshtje, kryetari e pyeti nëse e kishte patur fjallën pikërisht për mua. Me që drejtori nuk e kupton të pyetin, a i tha, e kërkon ligji. Pastaj kryetari pyeti zëvendës prokurorin nëse kishte pyetje për t'i bërë dëshmitarit dhe prokurori bërtiti,
Oh, jo, mjaft me kaq. Me një shpërthim e një shikim aq triumfues në drejtimin tim, sa që për herë të parë pas shumë vitesh, pata një dëshirë të marrë të qaja, sepse e ndjeva sa shumë më përbuznin gjithë ata njerëz. Pas i pyeti jurin dhe avokatin tim, në kishin pyetje për të më bërë, kryetari dëgjoi portierin. Si për të gjithë të tjerët, edhe për të, u përsëriti i njëjti protokoll. Tek afrohej portieri më pa dhe ktheu kokën. Ai ju përgjigj pyetjeve që i bën. Ai tha se unë s'kisha dashur ta shihja maman, se kisha pirë cigare, se kisha fjetur dhe se kisha pirë kafe me qumësht. Atëherë ndjeva diçka që e ngriti sallën peshë dhe për herë të parë kuptova se isha fajtor. E vun portierin të përsërisë historinë e kafes me qumësht dhe atë të cigares. Zëvendës prokurori më vështroi dhe sytë e tij kishin një shkëlqim ironik. Në atë çast avokati im e pyeti portierin nëse kishte pirë dhe ai cigare bashkë me mua. Por prokurori e kundërshtoi me forcë këtë pyetje. Cili është kriminali këtu dhe që janë këto metoda që kërkojnë të njollosin dëshmitarët e akuzës për të shvlerësuar dëshmitë që mbetën të pakundërshtueshme? Megjithatë, kryetari i kërkoi portierit të përgjigjej pyetjes. Plaku tha pak i zënë ngushtë. E di që s'bëra mirë, po s'mund të mos pranoja cigaren që më dha zotëria. Në fund fare, më pyetën në kisha gjë për të shtuar. Asgjë, u përgjigja, vetëm se dëshmitari ka të drejtë. Është e vërtet që i dhash një cigare. Atëherë portieri më vështroi pak si me habi dhe me një farë mirënjohjeje. Ai nuk nguroi, pastaj tha se kafen me qumësht ma kishte dhënë ai. Avokati im kërceu për pjetë dhe deklaroi se gjyqtarët do ta kishin parasysh një gjë të tillë. Por prokurori ngriti zërin sipër kokave tona dhe tha: "Po, zotërinë gjyqtar do ta kem parasysh. Edhe ata do të ndjerrin përfundimin se një i huaj mund të ofronte kafe, por i biri të mos e pranonte përpara kufomës së asaj që kishte bërë kokën." Portieri u kthye në vendin e vet. Kur erdhi radha e Thomas Peresit, njoftues gjyqi e mbajti për krahu deri tek parma. Peres i tha se kishte njohur nënën time, kurse mua më kishte parë vetëm një herë, ditën e varrimit. E pyetën se ç'kisha bërë unë atë ditë, dhe ai u përgjigj: "Ju e kuptoni, unë vetë isha shumë i dëshpëruar, kështu që nuk pash asgjë. Dëshpërimi më pengonte të shihja, sepse për mua ishte një dëshpërim shumë i madh, madje më ra vilani, kështu që nuk e pash zotrinë." Zëvendës prokurori e pyeti nëse të paktën më kishte parë duke qarë. Peres u përgjigj se jo. Atëherë prokurori tha: "Zotërinë gjyqtar do ta kem parasysh këtë fakt." Por avokati i munze. Ai pyeti Peresin me një ton që mu duki tepruar, nëse kishte vënë re që unë të mos qaja. Peres i tha jo. Salla qishi. Dhe avokati im duke përveshur një rëmëng tha me ton të prerë: "Ja fytyra e këtij procesi. Gjithçka është e vërtetë, e asgjë s'është e vërtetë." Prokurori që ndronte me pamje armiqësore dhe shponte shkronjat e titujve të dosjeve me majën e lapsit. Pas 5 minutash ndërprerje, gjatë së cilës avokati i më tha se çdo gjë po shkonte për mrekulli, dëgjuam Celestën që u përmend nga mbrojtja. Mbrojtja isha unë. Celeste hidhte kohë pas kohë shikimin në drejtimin tim dhe rrotullonte një kapele kashte në përduar. Ishte me kostumin e ri që vishte kur shkonim bashkë të dielave në vrapimet me kuaj. Por me sa duket, nuk kishte mundur të vinte jak. Dhe një kopës bakri, jam ban të këmishën e mbërthyer rreth qafës. E pyetën nëse isha klienti ti dhe i tha: "Po, po, e kisha mik." Se që mendonte për mua. Ai u përgjigj se unë isha burr, se që kuptonte me këtë. Dhe ai deklaroi se të gjithë njerëzit e dinin se çdo të thoshte, nëse kishte vënë re, që unë isha i mbyllur dhe ai pranoi vetëm se unë nuk flisja kot. Zëvendës prokurori e pyeti nëse e paguaja rregullisht qiran. Celesta qeshi dhe deklaroi: "Ishin vogëlsira midis nesh." E pyetën gjithashtu se ç'mendonte për krimin tim. Atëherë ai vuri duart mbi parmak dhe duke se kishte përgatitur diçka. Ai tha: "Për mua është një fatkeqësi. Të gjithë e dinë se ç'është një fatkeqësi. Ju lë pa mbrojtje." E pra, për mua, është një fatkeqësi. A i donte të vazhdonte, por kryetari i tha se mjaftonte dhe e falenderuan. Atëherë Celesta mbeti keqë. Por a i pohoj se kishte akoma për të thënë. I kërkuan të binte shkurt. A i përsëriti se ishte një fatkeqësi. Dhe kryetari i tha: "Po, e kuptuam.
por ne jemi këtu për të gjykuar fatkeqësi në këtë lloj. Ne ju falenderojmë. Meqense kishte vënë në përdorim të gjithë artin dhe vullnetin e tij të mirë, Celesta u kthye nga unë. Mu dukë se syt i shkëlqenin dhe buzët i dridhëshin. Duke sikur më pyeste se ç'mund të bënte më. Unë nuk thash asgjë. Nuk bëra asnjë lëvizje, por për herë të parë në jetën time pata dëshirë të përqafoja atë burr. Kryetari e urdhëroi përsëri të largohej nga parmaku. Celesta zuri vend në sallë. Gjatë vendimit të seancës ai qëndroi aty, pak i përkulur përpara, me bryla të mbështetur mbi gjunjë, kapelën e kashtës midis duarve, për të dëgjuar çdo gjë që thuaj. Hyri Maria. Ajo kishte vënë kapele dhe vazhdonte të ishte e bukur. Por mua më pëlqente më shumë me flokë të lëshuar. Nga vendi ku isha, përfituroja peshën e lehtë të gjoksit të saj dhe dalloja buzën e saj të poshtë me gjithmonë pak të fryrë, duke shumë nervoze. Me një herë pyetën qysh kur më njihte. Ajo foli për periudhën kur punonte tek ne. Kryetari deshi të dinte se cilat ishin marrëdhëniet e saj me mua. Ajo tha se ishte mikesha ime. Një pyetje tjetër, ajo ju përgjigj se ishte e vërtet që do të martohej me mua. Prokurori që shfleton të një dosje pyeti papritur se kur kishte nisur lidhja jonë. Ajo tha datën. Prokurori vuri në dukje me mos përfilje, se në mos gabohi ishte të nesër me në vdekjes së mamas. Pastaj ai tha me një farë ironie se nuk dëshironte të ngulte këmbë në një çështje delikate, sa ai e kuptonte mirë ngurrimin e Marijes. Por, edhe këtu toni i tij u bë më i ashpër. Detyra ja donte të dilte mbi normat e mirësjelljes. Ai i kërkoi pra Marijes të përshkruaje shkurtimisht ditën që unë e kisha njohur. Maria nuk donte të fliste, por përballë këmbgulljes së prokurorit, ajo foli për larjen në det, daljen nga kinemaja dhe kthimin në shtëpinë time. Zëvendës prokurori tha se në vazhdim të deklaratave të Marijes gjatë hetimit, ai kishte konsultuar programet e asaj date. Ai shtoi se vet Maria do të thoshte se cili film shfaqej atë ditë. Dhe vërtet, ajo tregoi me zë thuajse të mekur se ishte një film i Fernandelit. Në sallë mbretëronte heshtje e plot kur ajo përfundoi. Atëherë prokurori u ngrit. Hije rënd dhe me një zë që mu duk vërtet i mallëngjyrë, e me gishtin drejtuar drejt meje. Ai shqiptoi ngadalë. Zotërin gjyqtar, të nesër me në vdekjes së të ëmës, ky njeri bënte banja deti, fillonte marrëdhënie të parregullt, e shkonte të qeshte në një film komik. S'kam ç'të them më shumë. Ai ul po në heshtje. Por papritmas Maria filloi të qajë me dënes. Tha se nuk ishte ashtu, se e vërteta ishte ndryshe, se detyronin të thoshte të kundërtën në asaj që mendonte, se më njihte mirë dhe se s'kisha bërë asgjë të keqe. Por ftuesi i gjyqit, me një shenjë të kryetarit, e mori dhe seanca vazhdoi. Më pas salla dëgjoi thuajse vetëm me një vesh masonin që pohoi se isha njëri i ndershëm dhe se ai do të shtonte madje se isha njëri babaxhan. Tha më pak ia vun veshën Salamanus, kur ai u kujtoi se unë kisha qenë i mirë për qenin e tij. Dhe kur ju përgjigj një pyetje mbi nënën time dhe mbi mua duke thënë se nuk kisha më asgjë për t'i thënë mamas dhe se e kisha futur në azil për këtë arsye. Duhet ta kuptoni, thoshte Salamano, duhet ta kuptoni. Por askush nuk duke se kuptonte. E morën. Pastaj erdhi radha e Raimondit, që ishte dëshmitari fundit. Raimondi ma bëri me shenjë dhe tha më njëherë se isha i pafajshëm. Por kryetari deklaroi se nuk i kërkonin vlerësime, por fakte. I kërkuan të dëgjonte pyetjet, pastaj të përgjigjej. I vu në dukje marrëdhëniet e tij me viktimën. Raimondi përfitoi nga rasti për të thënë se viktima urrente atë vetë, qysh se kishte qelluar me shuplak të motrën. Kryetari e pyeti prapse prap nëse viktima kishte arsye për të mohuar rrugën. Raimondi tha se prania ime në plazh ishte vetëm një rastësi. Prokurori e pyeti atëherë si shpjegoi që letra që shënonte fillimin e dramës që shkruar nga unë. Raimondi u përgjigj se ishte një rastësi. Prokurori ja ktheu se rastësia kishte marrë shumë gjunahe mbi vete në këtë histori. Ai deshi të dinte nëse që një rastësi që unë s'kisha ndërhyrë, kur Raimondi kishte rënë me shuplak dashnorës së vet. Një rastësi që kisha dalë dëshmitar në komisariat. Përsëri një rastësi që deklaratat e mia mbi këtë dëshmi ishin bërë thjesht për të mos ia prishur qefin atij. Së fundi ai e pyeti Raimondin se cilat qenë mjetet e tij të jetesës, dhe me që ky i fundit u përgjigj magazinier,
Zëvendës prokurori u deklaroi gjyqtarëve se dihet nga të gjithë që dëshmitari ushtron zanatin e Kodoshit. Unë isha bashkëpunëtori dhe miku i tij. Bëhej fjalë për një dramë të ndyrë nga më të ultat, e cila rëndohej nga fakti se kishin të bënin me një përbim dëshmorali. Raimondi deshi të mbrohej dhe avokati i protestoi, por u than të dyve që të linin prokurorin të mbaronte fjalën. Ky tha: "Pak gjë kam për të shtuar." "A është miku juaj?" pyeti ai Raimondin. "Po," tha ky. "Ishte shoku im." Zëvendës prokurori më bëri të njëjtën pyetje dhe unë vështrova Raimondin që nuk më shqiste syt. U përgjigja po. Atëherë prokurori u kthye nga juria dhe deklaroi: "I njëjti person që të nesërmen në vdekjes së të ëmës jepej pas një jete të shturur nga më të turpshmet, ka vrarë për arsye boshe dhe për të mbyllur një çështje morali të pashoqe." Pastaj ai ul. Por avokati im që po e humbiste durimin u lëriti duke ngritur krahët lart, kështu që më ngëtran dhe zbuluan palat e një këmishe të kollarisur. Shkurt akuzohet se ka varrosur të ëmën apo se ka vrarë një njeri. Publiku qeshi. Por prokurori u ngrit përsëri, rregulloi pelerinën dhe deklaroi se duhet të jesh naiv si i nderuar i avokat mbrojtës, për të mos kuptuar se midis këtyre dy radhë faktesh ka një lidhje të thellë, patetike dhe thelbësore. "Po," u lëriti ai me forcë. "Unë akuzoj këtë njeri se ka varrosur të ëmën me zemër kriminali." U duk se kjo deklaratë pati një efekt të ndjeshëm mbi publikun. Avokati im ngriti supët dhe fshiu djersët që i mbulonin ballin. Edhe ai vet duke i tronditur dhe e kuptova se punët nuk po më shkonin mirë. Seanca u mbyll. Duke dalë nga gjykata për të hipur në makinë, për një çast të shkurtër ndjeva aromën dhe ngjyrën e asaj mbrëmje e verë. Në errësirën e qelizsimë lëvizëse dhe i tulatur nga lodhja, kapa një për një të gjitha zhurmat e zakonshme të një qyteti të dashur e të një ore në të cilën më ndodhte të ndjehesha i lumtur. Britma e gazetashitësve në ajrin tashmë të qetë, zogjtë e fundit në kopsht, thirrja e shitësve të sanduiçeve, rënkimi i tramvajeve në kthesat e përpjeta të qytetit, dhe ajo zhurmë nga qielli para se të binte nata mbi port. E gjitha kjo përbënte një itinerar të përshkruar me sy të mbyllur, që unë e njihja mirë para se të hyja në burg. Po, ishte ora kur, shumë kohë më parë, ndjehesha i lumtur. Atëherë më priste gjithnjë një gjumë i lehtë, pa ëndra. E megjithatë, diçka kishte ndryshuar, pasi në pritje të së nesërmes, ajo që gjeta ishte qelia ime. A thua se udhët e rrahura drejt qejve të verës mund të të çojnë si në burgje ashtu dhe në ëndra të pafajshme? Edhe kur je në bankën e të akuzuar dhe është gjithmonë interesante të dëgjosh kur flasin për ty. Gjatë akuzës së prokurorit dhe mbrojtjes së avokatit tim, mund të them se u fol shumë për mua, dhe ndoshta më shumë për mua sesa për krimin tim. Për më tepër, a ndryshonin nga njëra tjetra akuza dhe mbrojtja? Avokati ngrinte duar dhe më bënte fajtor, por me arsye. Prokurori zgjaste duar dhe nxirrte në shesh fajsinë, por pa arsye. Diçka më ngacmonte për brenda. Me gjithë shqetësimet e mia, nga një herë më vinte të ndërhyja dhe atëherë avokati më thoshte: "Pushoni, është më mirë për ju." Duke sikur në një farë mënyre, kjo çështje trajtohej e shkëputur nga unë. Çdo gjë zhvilloi pa ndërhyrjen time. Përcaktoi fati im pa marrë mendimin tim. Her pas here, më vinte të prisja fjalën të gjithve e të thosha: "Pa të marrin vesh kush është i akuzuari këtu. Ka rëndësi të jesh i akuzuari. Edhe unë kam diçka për të thënë." Por po ta mendosh holl, s'kisha asgjë për të thënë. Për më tepër duhet të pranoj se dëshira që ke për të hapur punë njerëzve nuk zgjat shumë. Për shembull, akuza e prokurorit më lodhi shumë shpejt. Vetëm disa pjesë, gjeste e triada të plota frazash, por të shkëputura nga e tëra, më tërhoqën vëmendjen apo më ngjallën interes. Thelbi i mendimit të tij, sa kuptova unë, ishte se krimi im që i paramenduar. Këtë u përpoq të paktën të provonte. Siç thoshte dhe ai vet, unë do ta vërtetoj zotërinj. Do ta vërtetoj dy fish, së pari në ndritën verbuese të fakteve dhe pastaj në ndriçimin e dobët të psikologjisë së këtij shpirti kriminal. Ai i përmblodhi faktet duke filluar me vdekjen e mamas, përmendi pandjeshmërinë time, padijen time në lidhje me moshën e mamas, banjat e detit të nesërmen me një femër, kineman, Fernandelin dhe së fundmi kthimin në shtëpi me Marinën.
Në atë qast më desh kohë për ta kuptuar, sepse ai thoshte dashnorin e ti, dhe për mua, ajo ishte Maria. Më pas ai mbërriti tek historia e Raimondit. Më dukë se mënyrës e ti për të parë ngjarjet nuk i mungon tek thjeltësia. Ato që thoshte ishin të besueshme. Unë kisha shkruar letrën me marrëveshje me Raimondin për të bërë për vete dashnorin e ti dhe për t'ia dorëzuar një njeriu me moral të dyshimt për ta keq trajtuar. Kisha provokuar në plazh kundërshtarët e Raimondit. Ky që plagosur. Unë i kisha kërkuar revolverin. Isha kthyer vetëm për të qelluar. Kisha vrarë arabin siç e kisha menduar. Kisha pritur dhe për t'u siguruar që puna ishte kryer mirë. Kisha shkrehur edhe 4 plumba qet, i sigurt, në mënyrë të studiuar pak a shumë. Dhe ja, zotrinj, tha zëvendës prokurori. Përshkrova para jush rrjedhën e ngjarjeve që e çoi këtë njeri në vrasje me vedije për atë që bënte. Ngul këmbë për këtë, tha ai. Sepse nuk bëhet fjalë për një vrasje të zakonshme, për një veprim të pamenduar që ju mund t'i quani rrethana lehtësuese. Ky njeri, zotrinj, ky njeri është i zgjuar. Ju e dëgjuat apo jo? Ai di të përgjigjet, ai e di vlerën e fjalës, dhe s'mund të thuat se veproj pa kuptuar se ç'bënte. Unë dëgjova, dëgjova që më mbanin për të zgjuar, por nuk arrija të kuptoja se si cilësit e një njeriu të zakonshëm mund të ktheheshin në akuza dërmuese për një fajtor. Të paktën kjo më bënte përshtypje, dhe nuk ja vura më veshin prokurorit deri në çastin kur e dëgjova të thotë. A ka shprehur keqardhje? Kur, zotërinj, asë edhe një herë të vetë me gjatë hetimeve, ky njeri nuk u duki mallëngjyrë nga krimi i tij i shëmtuar. Në atë çast u kthye nga unë, më tregoi me gisht duke vazhduar të më sulmoj pa e kuptuar asun përse. Sigurisht, nuk mund të mos pranoja se kishte të drejtë. Unë nuk isha penduar shumë për veprimin tim, por gjithë ky tërbim më çuditste. Do të kisha dashur të provoja t'i shpjegoja për zemërsisht, thuajse me dashuri, se unë kur s'isha penduar me të vërtet për ndonjë gjë. Unë gjithmonë kapësha pas asaj që do të ndodhte, sot ose nesër. Por natyrisht, me gjendjen që më kishin krijuar, s'mund t'i flisja askujt në këtë mënyrë. E nuk kisha të drejtë të tregojsha i dashur i gatshëm. Dhe u mundova përsëri të ndiqja prokurorin kur ky nisi të flasë për shpirtin tim. Ai thoshte se ishte përkulur mbi të dhe se nuk kishte gjetur asgjë, zotrin gjykatës. Ai thoshte se në të vërtetë unë s'kisha fare shpirt, e se asgjë njerëzore, as edhe një parim moral që mbron zemrat e njerëzve, nuk mbërrinte deri tek unë. Padyshim, shtoi ai, nuk do të mund ta qortonin për këtë, nëse mund ta ankohemi, sa ati i mungon ajo çka s'ka mundur të fitoj. Por kur bëhet fjalë për këtë trup gjykues, virtyti krejtësisht negativ i zemërgjërsisë duhet të shndërohet në atë, më pak të lehtë, por më të lartë, të drejtësisë. Sidomos kur zbrastia e zemrës, siç e gjejmë tek ky njeri, kthehet në një gremin ku shoqëria mund të rrëzohet. Dhe pikërisht atë herë filloi të flasë për sjelljen time ndaj mamas. Ai përsëriti ato që kishte thënë gjatë diskutimeve. Këtu u zgjat shumë më tepër sesa kur foli për krimin tim. Aq gjatë madje sa më në fund fillova të ndjej vetëm vapën e atij mëngjesi. Së paku deri në çastin kur zëvendës prokurori ndaloi dhe pas një heshtjeje të shkurtër rifilloi me zë shumë të ulët e shumë bindës. Po ky trup gjykues, zotërinj, do të gjykoj nesër krimin më të shëmtuar, vrasja e një babai. Sipas tij edhe imagjinata ishte e pafuqishme para këtij atentati mizor. A i guxonte të shpresonte se drejtësia e njerëzve do të ndëshkonte pa u tutur. Por a i nuk nguronte të thoshte se të meri që i ngjallte të ky krim nuk binte më poshtë se a i që ndjente për balë pandjeshmërisime. Si pas ti, gjithmonë një njeri që vriste moralisht nënën e vetë përjashtoi nga shoqëria, njësoj si a i që vriste atë që i kishte bërë kokën. Në të gjitha rastet i pari para përgatiste veprimet e të dytit, a i bëndë të njohura në një farë mënyre dhe i përliqte. Jam i bindur, zotrinj, shtoj a i, duke ngritur zërin. Se nuk do t'ju duket te për e guximshme, po t'ju them se ky njeri që riullur në këtë bangë është fajtor edhe për vrasjen që do të shqyrtoj nesër ky trup gjykues. Për këtë arsye a i duhet ndëshkuar. Kështu prokurori fshiu fytyrën e ti që shkëlqente nga djersa. Së funde i tha se detyra e ti ishte e dhimshme,
por do ta kryente me vendosshmëri. Ai deklaroi se unë s'kisha që duesha një shoqërie kur nuk vlerësoja as rregullat më thelbësore, dhe se nuk mund t'i bëja thirrje një zemre njerëzore së cilës nuk i njihja as reagimet më të thjeshta. Ju kërkoj kokën e këtij njeriu, thaj, dhe ju a kërkoj me zemër të lehtësuar. Sepse nëse gjatë karrierës time shumë vjeçare më ka ndodhur të kërkoj dënime me vdekje, kur nuk e kam ndier më shumë se sot, se detyra ime e vështirë, po shpërblehet, po ndriçohet nga vetëdija një urdhri të prerë të shenjtë dhe nga neveria që ndjej përballë një fytyre njeriu, ku nuk lexoj vetë se të merr. Pasi ul prokurori pati një heshtje të gjatë. Unë isha i trullosur nga vapa dhe habia. Kryetari u kollit pak dhe më kërkoi me zë të ulët nëse kisha gjë për të shtuar. Unë ngrita në këmbë dhe me që kisha dëshirë të flisja, thashë si në tym se nuk kisha patur ndërmend të avrisja arabin. Kryetari u përgjigj se ky që një pohim, se deri në atë çast, ai s'kishte arritur ta kuptonte mënyrën time të mbrojturit dhe se do të ishte i lumtur para se të dëgjonte avokatin tim, t'i sqaroja arsyet që më kishin shtyr drejt këtij veprimi. I thash shpejt duke ngatëruar fjalët e duke e kuptuar që po bëhesha qisharak, se ndodhi për shkak të diellit. Në sallë pati të qeshura. Avokati im ngriti supët dhe pastaj menjëherë i dhan fjalë. Por ai deklaroi se ishte vonë, se kishte orë të tëra për të folur dhe se kërkonte të shtyhej për mbasdite. Trupi gjykues pranoi. Mbasdite ventilatorët e mëdhenj vinin në lëvizje vazhdimisht ajrin në rënd të sallës dhe freskoret e vogla shumë gjyshe të gjyqtarëve tundeshin të gjitha në të njëjtin drejtim. Mbrojtja e avokatit tim më dukej sikur nuk do të mbaronte kur. Megjithatë, në një çast dëgjova tek thoshte: "Është e vërtetë që kam vrarë." Pastaj vazhdoi me të njëjtin ton duke thënë: "Unë, sa herë fliste për mua." U çuditë shumë. U përkula drejt një xhandari dhe pyeta pse. Ai më tha të heshtja dhe pas një çasti shtoi: "Të gjithë avokatët kështu bëjnë." Kurse unë mendova se e bënte për të më mënjanuar nga çështja, për të më kthyer në hiç dhe në një farë mënyre të më zëvendësonte. Por më duke se tashmë isha shumë larg nga kjo sallë. Por më tepër avokati im mu duk qesharak. Ai kundërshtoi shpejt e shpejt provokimin që u bë dhe pastaj foli edhe ai për shpirtin tim. Por mu duk se kishte shumë më pak talent se prokurori. Edhe unë, thaj, jam përkullur mbi këtë shpirt, por ndryshe nga përfaqësuesi i shquar i prokurorisë, kam zbuluar diçka dhe mund të them se kam lexuar aty me lehtësi. Ai kishte lexuar aty se unë isha njëri i ndershëm, një punonjës i rregullt, i palodhur, beznik ndaj qendrës së punës, i dashur nga të gjithë dhe zemërdhëmshur ndaj halleve të tjerëve. Për të unë isha një djalë shembullor që e kishte mbajtur të ëmën sa kishte patur mundësi. Së fundi kisha shpresuar se një azil do t'i jepte gruas plak rehatin që mundësitë mia nuk mund të arrinin t'i asiguronin. Habitem, zotërinj, shtoi ai, që u bë zhurm kaq e madhe rreth atij azili, sepse tek e fundit nëse duhet dhënë një provë dobisë dhe rëndësisë së këtyre institucioneve, duhet thënë se ato subvencionohen nga vetë shteti. Vetëm sa ai nuk foli për varrimin dhe ndjeva se kjo mungonte në fjalën e tij mbrojtëse. Por për shkak të gjitha atyre ligjëratave të gjata, atyre ditëve, orëve pa mbarim gjatë të cilave u fol për shpirtin tim, pata përshtypjen se çdo gjë kthehej në ujë pa ngjyrë, që më turbullonte mend. Më në fund më kujtohet vetëm se ndërsa avokati im vazhdonte të fliste, tingujt e burisë një akulloreshqitësi që vinin nga rruga, përshkronin gjithë hapësirën e korridoreve, të sallës së gjyqit dhe arrinin deri tek unë. Më mbërthyen kujtimet e një jete që s'më përkiste më, por ku kisha gjetur gëzimet më të vogla e më të forta. Aromat e stinës së verës, lagjen e dashur dhe fustanet e Marijes. Mendoja sa e kotë që prania ime në atë vend dhe një lëmsh më bënë gryk, dhe prisja me ngut të merr të fundë gjitha kjo, e të gjeja përsëri qelin time bashkë me gjumin. Dëgjova turbull të avokatin tim të qirej duke përfunduar se gjyqtarët nuk do të donin të dënonin me vdekje një punonjës të ndershëm që gabonin një çast hutimi dhe të kërkonte rrethana lehtësuese për një krim që do të më rëndonte për jetë në ndërgjegje. E ky do të qenë dëshkimi më i sigurt. Trupi gjykuese pezulloi seancën dhe avokati u uli raskapitur. Por kolegët erdhën drejt tij për t'i shtrënguar dorën. Dëgjova, e shkëlqyesh me i dashur. Njëri prej tyre më mori edhe si dëshmitar. Hë, më tha, unë pohova me kokë, për komplimenti im si ishte i sinqertë,
sepse isha shumë i lodhur. Megjithatë, jashtë orët kalonin dhe vapa kishte rënë ca. Nga disa zhurma që dëgjoja nga rruga, merja me mend ëmbëlsinë e mbrëmjes. Ne ishim aty, të gjithë në pritje. Dhe ajo që prisnim të gjithë së bashku, kishte të bënte vetëm me mua. Vështrova përsëri sallën. Çdo gjë ishte si ditën e parë. Ndesha shikimin e gazetarit me xhaketë gri dhe të gruas automate. Kjo më bëri të kujtohem se gjatë gjithë procesit nuk e kisha kërkuar me sy Marian. Nuk kisha haruar, por kisha qenë shumë i zënë. E pash midis Celestes dhe Raimondit. Ma bëri me shenjë sikur më thoshte, më në fund, dhe pash fytyrën e saj në ankth që buzqeshte. Por e ndjeja që zemra më shtrëngonte dhe nuk mundesha as të përgjigjesha buzqeshjes së saj. Trupi gjykues në sallë u kthye. Shumë shpejt u lexuan një seri pyetjesh drejtuar gjyqtarëve. Dëgjova fajtor për vrasje, paramendim, rrethana lehtësuese. Gjyqtarët dolën dhe mua më çuan në dhomën e vogël ku kisha pritur edhe më parë. Avokati im erdhi të më takoj. Ai fliste shumë dhe me besim e përzemërsi si asnjëherë tjetër. Ai mendonte se çdo gjë do të shkonte mirë, dhe se do t'ja hidhja me disa vjet burg ose punë të detyruar. E pyeta nëse kishte mundësi për apelim vendimi, po që se ky nuk do të ishte në favorin tim. Ai më tha jo. Taktika e tij kishte qenë që të mos dilte në konkluzione për të mos acaruar jurinë. Më shpjegoi se një vendim nuk anulohej ashtu për hiç gjë. Mu duke qartë dhe ju binde arsyjeve të ti. Po ta gjykoje me mendit të kthjellët, ishte krejtësisht e natyrshme. Në të kundër do të kishte shumë fletushka të kota. Sidoqoftë, më tha avokati im, është edhe lufta për falje, por jam i bindur se përfundimi do të jeti favorshëm. Ne pritëm një kohë të gjatë, afër 3 çerek ore më duket. Më në fund, tringëlliu një zile. Avokati im u largua duke thënë, kryetari juris do të lexojë përgjigjet. Juve do t'ju fusim brenda vetëm në formulimin e vendimit. U përplasën dyert. Njerëz në përshkallë dhe nuk e kuptoja më, ne ishin afër apo larg. Pastaj dëgjova një zë të mbytur që lexonte diçka në sallë. Kur zilja ra përsëri dhe u hap dera, heshtja e sallës u ngrit drejt meje. Heshtja. Dhe me të, ndjenja e çuditshme që më pushtoi, kur vura re se gazetari i ri kishte hequr syt nga unë. Nuk vështrova nga Maria, nuk pata kohë, sepse kryetari tha në mënyrë që disi më habiti, se do të më prisnin kokën në mes të një sheshe në emër të popullit francez. Atëherë mu duk se kuptova ndjenjën që lexoja të këtë gjitha fytyrat. Mendoj se ishte respekt. Gjandarët ishin shumë të butë me mua. Avokati e vuri dorën mbi dorën time. Nuk mendoja më për asgjë. Por kryetari më pyeti nëse kisha gjë për të shtuar. U mendova, thash jo, atëherë më morën. Ishte e treta herë që nuk pranoja të takoja priftin. S'kam gjë për t'i thënë, s'kam dëshirë të flas, do t'a takoj së shpejti. Ajo që më intereson më shumë në këtë çast, është se si t'i shpëtoj mekanizmit të ndërlikuar, të marrë vesh në ka rrugdalje nga kjo gjendje fatale. Më ndërruan qelin. Nga këtu shoh qiellin kur i shtrirë, qiellin e asgjë tjetër. I kaloj ditët duke vështruar mbi fytyrën e tij, thyrjen e ngjyrave kur dita i lë vendin natës. Shtrirë, me kokën mbështetur mbi duar, rri, pres. Sa e sa herë kam pyetur veten nëse ka shembuj të dënuarish me vdekje, që i kanë shpëtuar mekanizmit të pamëshirshëm. Janë arratisur para ekzekutimit, kanë çarë rreshtat e policëve. Qërtoja veten që nuk isha treguar më i vëmendshëm ndaj historive të ekzekutimeve. Gjithkush duhet të di mbi këto çështje. Nuk dihet kurrë se ç'mund të të ndodhë. Si të gjithë, unë kisha lexuar për mbledhje të botuara në gazeta. Por me siguri, ekzistonin dhe libra të veçantë që nuk i kisha konsultuar nga që s'kam qenë kurrë kurështar. Ndoshta aty, do të kisha lexuar raste arratisjeje. Do të kisha mësuar që të paktën në një rast ishte ndalur rrota, që qoftë një herë të vetme, rastësia dhe fati kishin ndryshuar diçka. Një herë të vetme, besoj se kjo do të më kishte mjaftuar. Me të tjera do të merrej zemra.
Gazetat shkruanin vazhdimisht për një borxh që i detyroi shoqërisë. E sipas tyre, ky borxh duhet paguar. Por kjo nuk merrte parasysh imagjinatën. Tani kishte rëndësi një mundësi arratisjeje, një shmangje nga rriti i pamëshirshëm, një veprim i çmendur që të mund të shpresoje. Natyrisht, të shpresoje do të thoshte të rrëzoheshe kur je në pikë të vrapit, në qoshen e ndonjë rruge, nga një plumb qorr. Po ti mendoje mirë të gjitha, ky që një luks që nuk më lejoj, çdo gjë binte ndesh me të. Rrota e mekanizmit më merrte me vete. Me gjithë dëshirën time të mirë, unë s'mund ta pranoja këtë fakt të padiskutueshëm e cinik. Sepse në fund të fundit kishte një mospërputhje qisharake, midis vendimit që kishte pjellë këtë bindje dhe zhvillimit të tij me gjakftotësi, qysh nga çasti kur ishte marrë ky vendim. Fakti që vendimi u lexua në orën 20 e jo në orën 17. Fakti që ky vendim mund të kishte qenë krejt ndryshe, që ishte marrë nga njerëz të një far rangu, që i atribuohej një nocioni të papërcaktuar si populli francez, gjerman apo kinez. Më dukej se e gjithë kjo e lëkundte shumë seriozitetin e një vendimi të tillë. Megjithatë, isha i detyruar të pranoja se qysh nga çasti kur ai u mor, pasojat e tij bëheshin po aq të sigurta e serioze sa edhe ekzistenca e këtij muri ku unë ngjeshja trupin. Në ato çaste më kujtua një ngjarje që më tregonte mamaja për baban. Unë se kisha njohur atë. Ato pak gjëra të sakta që dija për atë njeri, i kisha nga mamaja. Ai kishte shkuar të shihte ekzekutimin e një vrasësi. Bëhej keq vetëm kur e mendoje një gjë të tillë. Megjithatë shkoi dhe kur u kthye voli disa herë gjatë paradites. Në atë kohë më ishte zvërtitur ca. Kurse tani e kuptoja, ishte e natyrshme. Si nuk isha vënë re se s'kishte asgjë më të rëndësishme se dënimi me vdekje, dhe se ishte e vetmja gjë vërtet interesante për një njeri. Nëse do të dilja nga burgu, do të shkoja të shikoja të gjitha dënimet me vdekje. Por më duket se bëja gabim që shkoja në përmend një mundësi të tillë. Sepse kur e përfituroja veten, një mëngjes nga ana e kundërt e vargut të policëve, si njëri i lirë, si spektator që vjen të shoh e pastaj të nxjerr zorrën. Një val gëzime e njelmit më pushtonte zemrën. Bëja gabim që jepesha pas supozimeve të tilla, sepse një çast më vonë më zinin ca ethe të forta sa që mblidhesha kruspull nën badanie. Më kërcisnin dhëmbët dhe nuk arrija ta përmblidhja veten. Por sigurisht nuk mund të tregohesha gjithnjëj arsyeshëm. Herëherë ndodhte që hartoja projekt ligje, përmirësoja dënimet. Kisha vënë re se kryesorja ishte t'i jepi një mundësi të dënuarit. Një në 1000 mjaftonte për t'i ndrequr punët. Kështu më dukej se mund të gjende një përzierje kimike që kur të pije të shkaktonte vdekjen e pacientit, mendoja të pacientit, 90 raste. Ai do ta dinte këtë gjë, ky do të ishte kushti, sepse po ta mendoje holl, po t'i shikoje gjërat me qetësi. Vije re se meta e satërit ishte se nuk të linte asnjë mundësi, as edhe një. Shkurt, vdekja e pacientit ishte e vendosur një herë për gjithmonë. Ishte një çështje e mbyllur, një rregullim i llogaritur mirë, një marrëveshje përfunduar e që nuk rishqyrtohej më. Nëse në ndonjë rast të jashtëzakonshëm goditje dështonte, çdo gjë fillonte nga e para. Si pasoj, ajo që të mërziste ishte se i dënuari uronte që makina të funksiononte mirë. Them se kjo është e meta. Nga një anë, kjo është e vërtet. Por nga ana tjetër, isha i detyruar të pranoja se aty qëndronte e fshehta e një organizimi të mirë. Shkurt, i dënuari ishte i detyruar të bashkëpunonte moralisht. Ishte në interes të tij që çdo gjë të shkonte pa ngatërresa. Isha i detyruar të pranoja gjithashtu se deri atëherë kisha patur mendime jo të drejta mbi këto çështje. Për një kohë të gjatë kam menduar, e nuk e di pse, se për të shkuar tek giotina duhet të hipje në një podium, të ngjitje disa shkallë. Më duket se këtë ide e kisha nga revolucioni i vitit 1789. Duhet të them nga ato që kisha mësuar apo parë lidhur me këtë ngjarje. Por një mëngjes më kujtua një fotografi e botuar në faqet e gazetave me rastin e një ekzekutimi të bujshëm. Në të vërtet, makina ishte vendosur njësh me tokën, aq thjesht sa zbëhet.
ajo ishte shumë më ngushtë nga që mendoja. Çuditë nuk e kisha vënë re më parë. Kjo makina të fotografi më kishte tërhequr vëmendjen me pamjen e saj si instrument preciz, i përkryer, i shndritshëm. Gjithmonë krijojmë ide të tepruara për gjëra që nuk i njohim. Aty vurare se çdo gjë ishte e thjeshtë. Makina është në të njëjtën lartësi me njeriu, që ecën drejt saj. Ai i afrohet asaj sikundër ndodh kur takon dikë. Edhe kjo ishte e mërzitshme. Ngjitja në podium, në qiell të hapur, e nxiste imagjinatën të kapej pas ti. Ndërsa atje tej makina mbi sundonte, të vriste pa bujë, me një farë skrupulli dhe me shumë përpikmëri. Kishte edhe dy gjëra të tjera për të cilat mendoja vazhdimisht. Agimi dhe lutja për falje. Megjithatë arsyetoja dhe përpiqesha ta largoja mendjen. Shtrihesha, vështroja qiellin, doja të tregoja interesim për të. Ai kthehej në jeshil. Ishte mbrëmje. Përpiqesha t'u jepja drejtim tjetër mendimeve. Dëgjoja zemrën. Nuk arrija ta përfituroja se si mund të pushonte kjo zhurm që më shoqëronte për një kohë të gjatë. S'kam patur kur imagjinatë fort. Megjithatë, provoja të imagjinoja veten në një çast ku rrahja e zemrës të mos përçohej në kokë, por më kot. Agimi apo lutja ishin aty. Së fundi i thosha vetes se gjëja më arsyeshme ishte të mos e lodhja veten kot. E dija që ata vinin në agim. Me një fjalë, netët më kalonin duke pritur atë agim. Nuk më ka pëlqyer kur të kapem në befasi. Kur më ndodh diçka, më pëlqen të ndodhem aty. Kështu flija fare pak gjatë ditës, dhe natën prisja me padurim lindjen e ditës në qiellin e tij dukshëm. Momenti më i vështirë ishte ora e mundshme në të cilën vepronin zakonisht. Sa po kalonte mes nata, prisja dhe përgjoja. Veshi më kapte aq shumë zhurmë, ma e dallonte tinguj aq të dobët si kur ndonjëherë. Mund të them madje se në një farë mënyre kam qenë me fat gjatë gjithë kësaj periudhe, pasi nuk kam dëgjuar kur hapa. Mamaja thoshte shpesh se nuk mund të jesh fatkeq në çdo gjë. E pranoja këtë në burg kur qielli ngjyrosej, e një ditë e re derdhe në qelin time. Sepse fare mirë mund të kisha dëgjuar hapa e zemra ime të kishte shpërthyer. Edhe pse me të dëgjuar zhurmën më të vogël, vrapoja tek dera. Edhe pse me veshët ngritur pas dorasave prisja si i marrë të ndjeja frymarrjen time, i frikësuar se mos bëje çirr, e ngjashme me gulçimin e një qeni. Në fund të fundit, zemra nuk më shpërthente, dhe unë kisha dhe 24 orë të fituara. Gjatë gjithë ditës merresha me lutjen time për falje. Më duket se këtë ide e shfrytëzova më së miri. Llogarisja pasoja dhe e shfrytëzoja në maksimum mendimet e mia. Nisësha gjithmonë nga më e keqja, sikur lutja ime për falje ishte hedhur poshtë. Mirë pra, do të vdes. Më shpejt se disa të tjerë, kuptohet. Por të gjithë e dinë se nuk ja vlen bara qiran të jetosh jetën. Në thelb, e dija se të vdes është 30 apo 70 vjeç, pak rëndësi ka, sepse sigurisht, në të dyja rastet ka burra e gra të tjerë që do të jetojnë, e kjo do të vazhdoj gjatë mira vjetësh. Shkurt, është mëse qartë. Gjithmonë isha unë ai që do të vdes qoft tani, qoft pas 20 vjetësh. Në atë qast, ajo që më pengonte ca në arsyetimin tim ishte ajo ndjenjë të mërshme, që shpërthen të thellë në brendësi, kur mendoja edhe 20 vjet jetë. Por duhet ta ndrydhja këtë ndjenjë, duke përfituruar se cilat do të ishin mendimet e mia pas 20 vjetësh, kur të kthehesha para një fakti të tillë. Kur vdes nuk ka më rëndësi si dhe kur, është e qartë. Pra vështirësia është të mbash parasysh arsyetimet që përmbledh kjo, pra. Duhet ta pranoja refuzimin e lutjes sim. Në atë çast, vetëm në atë çast, unë kisha, si të thuash, të drejtën, i lejoja vetes në një farë mënyre, të shfrytëzoja hipotezën e dytë. Më kishin falur. Bezdia ishte se duhej ta ngadalsoja vrullin e gjakut e të trupit, që më shponte syt nga një gëzim i papërmbajtur. Duhej të përpiqesha ta shuaja atë zë, të arsyetoja. Duhej të jem sa më i natyrshëm edhe për këtë hipotezë, për ta bërë më të pranueshëm në shtrimin tim ndaj së parës. Kur e arrija një gjë të tillë, isha e qetë për ndonjë orë. Megjithatë, edhe kjo duhej parë. Pikërisht në një çast të tillë, nuk pranova përsëri të takohem me priftin. Rija shtrirë dhe hamëndësoja afrimin në një mbrëmje e vere ku qielli merr një farë zverdhësie.
Sa po e kisha hedhur poshtë lutjen time për falje dhe ndjeja valet e gjakut që qarkullonte normalisht. S'kisha pse ta takoja priftin. Për herë të parë pas shumë kohësh mendja më shkoi tek Maria. U bën kaq ditë që s'më shkruante më. Atë darku mendova dhe thash me vete se ndoshta u lodh së qeni dashnoria një të burgosuri me vdekje. Më vajti mendja se ndoshta ishte e sëmur, apo kishte vdekur. Gjyra që ndodhin. E si mund ta dija tani që përveç dy trupave tanë të ndarë nga njëri tjetri, asgjë nuk na lidhte e nuk na kujtonte njëri tjetrin. Nga ky çast kujtimi i Marijës s'do të më bënte më përshtypje. E vdekur nuk më interesonte. Më dukej gjë normale, ashtu si më dukej me vend që njerëzit të më harronin pas vdekjes. S'kishin më asnjë lidhje me mua. Nuk kisha mundësi as të thosha se kjo gjë ishte e rëndë kur e mendoja. Tamam në atë çast hyri prifti. Kur e pash më kapi një dridhje lehtë. Ai e vuri re dhe më tha të mos kisha frikë. I thash se zakonisht ai vinte në orë tjetër. Mu përgjigj se që thjesht një vizitë miqësore, që s'kishte të bënte fare me lutjen time për falje, për të cilën ai s'dinte asgjë. Ul mbi shtratin tim dhe më ftoi të shkoja pranë. Nuk pranova. Megjithatë kishte fytyrë shumë të ëmbël. Qëndroj ullur për një qast me krahët mbi gjunjët, kokën ullur duke vështruar duart e veta. Ato ishin të holla, muskuloze, më kujtonin dy kafshë të shkathta. A i fërkoj leht me njëra tjetrën, pastaj vazhdoj të qëndroj në të njëjtin pozicion kok ullur, për një kohë kaq të gjatë sa pata për një qast për shtypjen se e kisha haruar. Por befa sa i ngriti kokën dhe më vështroj drejt në fytyrë. Përse jeni kundër vizitave të mia, më tha. U përgjigje se nuk besoja tek Zoti. A i desh të dinte nëse isha i sigurt për këtë, dhe unë i thash se s'kisha pse të mendoesha më gjatë, më duke një çështje e parëndësishme. Atëherë drejtoj trupin dhe u mbështet në mur, me duart e shtrira mbi kofsh. Me një pamje sikur nuk po fliste me mua, a i vëreti se nga njëherë dukemi të sigurt, por në të vërtet nuk jemi. Unë nuk flisja fare. A i më vështroj e më pyeti, që mendoni për këtë? U përgjigje se ka mundësi. Sidoqoftë, ndoshta nuk dija me siguri ç'gjë më interesonte në të vërtetë, por atë që nuk më interesonte e dija me siguri. Dhe pikërisht, ato që më thoshte ai nuk më intereson. Ai ktheu syt nga ana tjetër dhe pa ndryshuar qëndrim më pyeti nëse flisja në këtë mënyrë nga dëshpërimi i madh. I shpjegova se nuk isha i dëshpëruar, vetëm se kisha frikë, gjë e natyrshme. Atëherë Zoti do t'ju ndihmonte, vëreti ai. Të gjithë ata që kam njohur në gjendjen tuaj ktheheshin drejt tij. E pranova se ishte e drejtë e tyre. Kjo tregonte se kishin kohë të tepërt. Sa për mua, nuk doja ndihmë dhe s'kisha as kohë të interesohesha për gjëra që nuk më interesonin. Në atë çast duart i lëvizën me nervozizëm, por ajo ngrit dhe rregulloi palat e rasos. Kur mbaroi, mu drejtua duke më quajtur miku im. Më fliste në këtë mënyrë jo sepse isha dënuar me vdekje. Si pas ti ne ishim të gjithë të dënuar me vdekje. Por unë ja preva fjallën në mes e i thash se nuk ishte njëta gjë, dhe se për më tepër, kjo nuk mund të përbënte në asnjë mënyrë një ngushëllim. Sigurisht, pohoj ai, por ju do të vdisni më vonë, po të mos vdisni sot. Dhe atëherë do të shtrohet i njëti problem. Si do ta përballoni këtë sprovë të tmerrshme? Ju përgjigja se do ta përballoja pikërisht siç po e përballoja në atë çast. Me të dëgjuar këto fjalë, ai u ngrit dhe më pa drejtë në sy. Është një lojë që unë e njihja mirë. E bënim shpesh me Emanuelin apo Celestën dhe në përgjithësi, ata i ulnin syt. Edhe prifti e njihte mirë këtë lojë, e kuptova me njëherë. Nuk ju drodh syri. As zëri nuk ju drodh kur më tha. Pra s'kini as një shpresë dhe jetoni me mendimin se du të vdisni tërsisht? Po, u përgjigja. Atëhera i vari kokën dhe ullë. Më tha se i vinte keq për mua. A i mendonte se ishte e pamundur që një njeri t'i bënd të balë kësaj sprove. Ndërsa unë, ndjeva vetëm se po fillonte të më mërziste. I ktheva kurizin dhe u afrova të bagja. Unë bështeta me shpatula në mur. Paja vën shumë veshin dhe gjova se po fillonte përsëri të më pyeste. Zëri ti ishte i shqetësuar dhe këmbgulës. E kuptova se ishte i mallëngjyrë dhe e dëgjova më me vëmendje.
Ai më shprehte bindin e tij se lutja ime për falje do të pranohej, por unë kisha mbi vete barrën e një mëkati nga e cili duhet të çliroheshja. Sipas tij, drejtësia e njerëzve nuk vlente asgjë, dhe drejtësia e Zotit vlente gjithçka. Vura në dukje se dënimin e kisha nga e para. Ai më përgjigj se gjithsesi, kjo nuk e lante mëkatin tim. I thash se nuk e dija ç'ishte mëkati. Më kishin bërë të ditur vetëm se isha fajtor. Isha fajtor, po paguaja, nuk mund të më kërkonin më shumë. Në atë çast ajo u ngrit përsëri dhe unë mendova se nëse donte të lëviste në atë qeli aq të ngushtë, nuk kishte rrugë tjetër. Duhej ose të ulej ose të ngrihej. Syti mbaja mbërthyer në dysheme. Ai bëri një hap drejt meje dhe u ndal sikur nuk guxonte të bënte përpara. Po vështronte qiellin nga hekurat. Gaboheni, biri im, më tha. Mund t'ju kërkojnë më shumë. Ndoshta do t'ju kërkojnë. Çfarë më? Mund t'ju kërkojnë të shihni. Të shoh çfarë? Prifti hodhi sytë rreth e qark vetes dhe u përgjigj me një zë që mu duk shumë i lodhur. Të gjithë ata gurkullojnë dhëmbje. E di? Gjithmonë i kam vështruar me ankth. Por nga thellësia e zemrës e di se më fatkeqin nga ju. Kam parë një fytyrë hyjnore të dalë nga errësira e tyre. Këtë fytyrë do t'ju kërkojnë të shihni. Mora pak zemër, i thash se i vështroja këtë mure prej muajsh, i njihja më mirë se çdo gjë e çdo kënd në botë. Ndoshta kohë më parë, kisha kërkuar ta shihja një fytyrë. Por kjo fytyrë kishte ngjyrën e diellit dhe zjarrin e epshit. Ishte fytyra e Marijes. E kisha kërkuar më kotë, tani kishte marrë fundë. Në të gjitha rastet, nuk isha para asgjë të dilte nga këta gurë që kulloj. Prifti më vështroj me trishtim. Qëndroja i mbështetur me të gjithë trupin të muri dhe dita rrjedhte mbi ballin tim. Ai më tha ca fjalë që nuk i mora vesh dhe më pyeti shumë shpejt nëse lejoja të më përqafonte. Jo, u përgjigja. Ai më ktheu kurizin dhe eci drejt murit, të cilin e preku leht me dorë. Kaj shumë e doni këtë tokë? Mërmëriti ai. Unë s'thash asgjë. Ai qëndroi me kuriz për një kohë të gjatë. Prania e tij më lodhte e më nervozonte. Sa do t'i thosha të ikte, të më lindte të qetë, kur befa sa e klithi me një lloj madhështie duke u kthyer nga unë. Jo, nuk mund t'ju besoj. Jam i sigurt që do të keni dëshiruar ndonjëherë një jetë tjetër. Ju përgjigja se sigurisht që po, por kjo nuk ishte më shumë rëndësi se sa të dëshirosh të jesh i pasur. Të notosh shumë shpejt apo të kesh buzë më të bukura. Ishte e njëjta gjë. Por ai më ndërpreu dhe donte të dinte se si e mendoja unë këtë jetën tjetër. Atëherë bërtita. Një jetë që të më kujtoj këtë që po jetoj. Dhe i thash pa e zgjatur se mjaft më mërziti. Ai donte të më fliste ende për Zotin, por unë ju afrova dhe u përpoqja t'ia shpjegoj për herë të fundit se më kishte mbetur pak kohë e nuk doja ta humbisja me Zotin. U mundua të ndëroj temë, duke më pyetur pse e thërrisja Zotni dhe jo At. Kjo gjë më ngriti nervat dhe ju përgjigja se ai nuk ishte im At. Ai ishte si të tjerët. Jo, biri im, tha ai duke më vënë dorën mbi su. Un jam me ju, por ju nuk mund ta dini, sepse keni një zemër të verbër. Do të lutem për ju. Atëherë nuk e di pse, por diçka plasi brenda meje. Fillova të çirrem me sa fuqi kisha. E shava dhe i thashtë të mos lutej për mua. E kisha mbërthyer nga jaka e rasos. Shfryja mbi të, gjithë dufin që kisha në zemër, dhe ndjeja në të njëjtën kohë, gëzim dhe zemërim. A i ndjente vetën të sigurt apo jo? E me gjitha të, siguria e ti nuk vlente asa një qime floku gruaje. A i sishte i sigurt nëse jetonte me të vërtetën, sepse jetonte si një i vdekur. Kurse unë, jepja për shtypjen se kisha mbetur duar bosh. Por ama isha i sigurt për veten, i sigurt për gjithçka, më i sigurt se ai. I sigurt për jetën time e për vdekjen që po më afrohej. Po, vetëm kjo më kishte mbetur. Por të paktën e kisha në dorë këtë të vërtet, ashtu siç më kishte ajo në dorë. Kisha patur të drejtë. Ende kisha të drejtë. Gjithmonë do të kisha të drejtë. Kisha jetuar në këtë mënyrë. E mund të kisha jetuar edhe në mënyrë tjetër. Kisha bërë këtë gjë, e nuk kisha bërë atë gjë. E nuk e kisha bërë as atë gjë, por ama kisha bërë diçka tjetër. E pastaj?
ishte njësoj si kur gjithë kohën kisha pritur atë minut e atë agim për të shfajsuar. Asgjë nuk ishte rëndësi, e unë e dija përse, edhe aje dinte përse. Nga thellësit e së ardhmes, gjatë kësa jetë absurde që kisha bërë, një frym e pa kuptim gjitha i drejt meje, duke ka përcyer vitet e pajetuara. Dhe kjo frym rafshonte në udhësi për gjithçka më shtroi përpara në ato vite po aq të zbrasta që po jetoja. Çrëndësi kishin për mua vdekje të tjerëve, dashuria e një nëne. Çrëndësi kishin për mua Zoti i Tij. Fatet që zgjedh kur unë zgjidhem nga një fat i vetëm dhe bashkë me mua, edhe miliarda të privilegjuar që njësoj si ai vetë, quheshin vëllezërit e mi. A e kuptonte? A e kuptonte ai këtë? Të gjithë ishin të privilegjuar. Kishte vetëm të privilegjuar. Edhe të tjere do të dënoheshin një ditë për ditësh. Edhe atë, vetë do të dënonin. Çrëndësi kishte, nëse i akuzuar për vrasje ekzekutoheshe se nuk e qarë në varimin e nënës? Qeni Salamanos vlente po aqë sa bashkëshortja e ti. Gruaja e shkurtër automate ishte po aqë fajtore sa parizjenja që kishte marë masoni për grua. Apo Maria që kishtë dëshirë të martoj me mua. Çrëndësi kishte Raimondi që ishte shoku im njësoj si dhe Celesta, që ishte më i mirë sa i. Çrëndësi kishte nëse Maria i zgjaste sot buzët një mërsoj tjetër. A e kuptonte pra ky i dënuar, dhe se nga thellësit e sa ardhë në sime. Po më zi e fryma nga gjithë këto që po thosha duke bërtitme. Por tashmë po ma shkullnin priftin nga duart, dhe rojet po më kërcënoni. Me gjitha të a i qetësoj dhe më vështroj në heshtje për një qast. Syti kishte me lot. U këthyën nga dera dhe u shdu. Sa i ku a i unë rash në qetësi. Ishe i raskapitur dhe u lëshova i tërin bi shtratë. Më duket se fjeta sepse u zgjova me yje për mbi fytyrë. Zhurmat e fushës dëgjoheshin deri tek unë. Aromat e natës, të tokës e të kripës më freskonin tëmthët. Qetësia e mrekullueshme kësaj vere të fjetur vështronte brenda meja. Në atë çast, kur nata po mbaronte, u dëgjuan ulërimat e sirenave. Ato lajmëronin udhëtimet drejt një bote që tani nuk më interesonte më. Për herë të parë, prej një kohe shumë të gjatë, më shkoi mendja tek mamaja. Më duket se po kuptoja pse në fund të jetës ajo kishte gjetur një të fejuar. Pse ajo kishte dashur të fillonte përsëri lojën nga e para. Atje tej, edhe atje, në atë azil ku shuheshin jetë njerëzish, mbrëmja ishte si një prehje e trishtuar. Aq pranë vdekjes, mamaja duhet ta kishte ndjerë veten të çliruar dhe të gatshme për të rijetuar gjithçka. Askush nuk kishte të drejtë të qante për të. Edhe unë ndjehesha i gatshëm të rijetoja gjithçka. Ky zemërim i fortë, sikur më kishte spastruar nga e keqja, më kishte shuar shpresat. Dhe në këtë natë të ngarkuar me shenja yje, po tregoja interesim për herë të parë ndaj mosperfilljes së ëmbël të botës. E ndjeja kaq pranë meje, kaq vëllazërore, sa që kuptova se kisha qenë dhe vazhdoja të isha i lumtur, që të përfitoja nga gjithçka, që të mos ndjehesha i vetmuar. Nuk më mbetej vetë se të uroja që ditën e ekzekutimit tim të kishte sa më shumë njerëz dhe të më prisnin me britma urrëtie.